deputatit rrjedh në damaret e shtetit në parlament s'ka elita. Të tjera informacione, pra të gjitha që vinë nga dita djeshme, pas imamit merren pyetje ish antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Tiranë dhunohet efektivi policisë duke ecur në rrugë. Shkolla e policisë shpallet renditja përfundimtare e kandidatëve. Lejë shtatime do të regjistrohen tregtarët do hyjnë në grep urie. Armin Baraktari tregon për Hollywoodin The Taken, më ka irrituar. Kokaina 12.5 milion euro tahiri në Shqipëri, vetëm bananet hetimet në vend tranzit. 50 krimet më të rënda në Shqipëri nga viti 1990 deri në vitin 2014 është pikërisht një analizë nxjerrë nga emisioni Debat në Channel One. Ishte për ndjekurit prej 10 ditësh në grevurie rëndohet gjendja shëndetësore, po ashtu kruj, azgjësuar me djegje 200 rrënjë kanabis sativa, lufta e kryetarëve në dhomën e ndërmjetësimit Avdyli, bici me vulë të falsifikuar, Shkodër gjendet i vdekur në Velipoj, 48 vjeçari roje e një objekti, shpërthimi në KEK, Shqipëri, Energji Kosovës, për 3 ditët e arshme. Rama në Bienalin e Venecia se bukura sjell më shumë rregull se sa policia. Berat marveshja për ndërtimin e 50 apartamenteve për të pastrehet, Qorovod arvizu shoqërometën në një biznes së fason, vlerësoi investime. Tiranë banorët e një sistet ku në vendimit të këshillit të territorit dhe PD, Rama fajtor për emërimet kriminale shmang parlamentin fundjavë në Itali. Miftinia Shkodër ultimatum tregtarëve lironi zdralen deri më 15 janar 2015. Administrata Vasilio komision për të mbushur karikatorët politik. Didi shkakon 16 efektiv të repartit brisk dhe resi ngrohje me fara kumbullash premtimet elektorale që frynë inteligencën për sa i përket informacioneve që vijnë nga Kosova. Tur operator dhe gazetar nga Maqedonia për vizitë në Gjirokastër dhe Holand dy darka veç-veç me Obamën dhe Putin. Shumë informacione të tjera gjeni vetëm në këtë website, në fakt duke klikuar përveç edhe të shikoni transmetimet e drejtë për drejta të televizionit, por edhe të mund të ndiqni programet e ditëve të kaluara, të cilat i gjeni pra në website-in e oranews.tv. Ne do të dajemi së bashku nga sigla e shtypit ditës dhe më pas do të shkojmë në leximin e titujve kryesorë të gazetave. Do shikojmë shtypin e ditës për këtë mëngjes të sotëm të datës 7 qershor për parë pikërisë çfarë shkruhet në faqen kryesore të gazetave më të rëndësishme të cilat dalin në vendin tonë. Gazeta Shqip si asë krye artikull, tregtari bananave fletë për kokainë, ndëshmia e plot e dritan rapajt për rosicit e kontenerve nga Ekuadori. Ministri Brëndshëm, Sajmir Tahiri, droga nuk vinte në Shqipëri, por në Malë të Zi, zbulohet itinerari nga kesës së shtrejnë nga përtej Atlantikut. Nga fanolit e Kanastasios janë ullatusi nga Mustafa Nano në faqen 9. Përse Shqipëria nuk konkuron dot në rajon turizmi në faqen 11. Dy të vdekur nga shpërthimi, tragedie paralajmëruar në termocentralin Kosova A. Çështja çes vendimtare për votën çeke në Bruxelles. Ambasadorja Tomasova, për ne është rëndësishme mbrojtja e investimeve. Shqipëria 2014 në letër në faqen 8. Bushati, asnjë vend nuk ka shprehur rezerva për Shqipërinë në faqen 2. Sektori energjetik nevojë urgjente për reformë në faqen 8. Atentat në Shkodër, një i vrarë dhe dy të plagosur, policia dyshon për hakmarrje, autorët djegin makinën në faqen 10. Intervista Ismail Kadare, goditja e Bilal Xhaferit e pamoralshme në faqen 20 dhe 21. Në pjesën ndryshe të gazetës Shqip, pjesë e cila në fakt mban informacione argëtuese, dialogu 10 fraza që su duhen thënë homoseksualve në faqen 15. Sekreti çfarë tregon bukur shkrimi për personalitetin dhe ekonomia shtëpiake lënda që u vra nga feministët duhet të rikthehet në faqe 18 dhe në faqe 19. Kemi përfunduar me gazetën Shqip, do të shkojmë në leximin e titujve kryesorë të gazetës Koha Jon, e cila sjell si krye artikull kulaç europian, kërbaç amerikan. Europianët nuk duan një Shqipëri me shumicë muslimane në BE, por janë amerikanët ata që vendosin edhe për Evropën zyrtare. Kryeparlamentari Meta dhe ambasadori amerikan arvizu së bashku dje në skrapar shoqëruar me këtë fotografi duke vizituar një biznes fason. Opinion, a kanë të drejtë ruset nëse mendojnë se në Kinë kanë gjetur Eldoradon në faqen 11 nga Hajdar Muneka. Intervista Arjan Starova, Basha, drejtues i PD-s, por duhet të bëhet edhe i opozitës.
Kryeministri Rama në Verona, bashkëpunim për mbrojtjen e amfiteatrit të Durrësit, ministri Tahiri, droga e kapur në Maltëzi, nuk ishte destinacion Shqipëri, ndërkohë hetime vazhdojnë në Fier, Durrës dhe Tiranë. Intervista Bleona Qereti, mos u merrni me vitet e mia, por me muzikën time në faqen 24. Refjela Shoraj, The Invalid Mode, blogu i të përjashtuarve nga bota e modës në faqen 16. Speciale shëndetësie, gjeni përgjegjës dhe trajnimi i kancerit të mëshkrive. 10 mbushilla bukurie të cilat nuk kushtojnë asgjë. Konsumimi i tepërt i sheqerit varfëron kriprat minerale. Brazil parashikimet, mos u çuditni, Kili fiton botërori, matematika rrezon gigantët. Beckenbauer, finalja e mundshme Brazil-Gjermani në faqe 22-23. Kemi përfunduar me leximin e titullit kryesor të gazetës së Koha Jon, do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, është gazeta Dita, e cila sjell si krye artikull po vjen zbutje pas statusit ekskluzive një bisedë për Shqipërinë, Ramën dhe ekstremistët në zyrën e ambasadorit suedez në Tiranë. A e meriton Shqipëria statusin? A mendon Patrick Svensson se statusi duhet ta ndalë? Statusin duhet të ndajnë si një trofe të përbashkët qeveria dhe i qeveria, pse thonë që duhen dy për një tango, pse e humbet humorin kur flitet për zgjedhjet e fundit në Evropë në faqen në 3. Atentat në Shkodër, breshëri plumbash ndaj 3 antarëve të një familje, një humb jetën, dy të tjerët në gjendje të rëndë. Lajmi orëve të vona, vritet e nver Barbullushi, plagoset i biri dhe një afër, mësi organizua atentati dhe dyshimet për larje e sapësh. I ka shpallur luftë gjyqësori qeverisë, një letër e hapur presidentit Bujar Nishani nga Bedris Lami, gjyqësori dhe një apel presidentit për të provuar pikën e levës së Arkimedit. Facebook Spy, çështja Çili thye rekorde në rrjetet sociale. Postimet më pikante të javës nga kaçis Lami te droga dhe kyçi me q i Josefinës. Në brëndësi, nga faqa 2 deri në faqen 18, i thonin Lulzim Bashës të kthehet. Të shiturit dhe të blerët e shoqërisë son, lapidarët e luftës, punës dhe marrëzisë. Personazh në faqen 15, një shqiptar shok qelie në burg me ish-ministrin grek të mbrojtjes. Historia pasakon dhe detajet e asaj që pëndodh në burgun ku ishte Alket Rizaj. Në faqen 5, bavitje falkryshe kino kryshe e sport kryshe nga Kadri Vokopole në faqen 19 deri në faqen 23. Kemi përfunduar me gazetën Dita, do të shkojmë tek një tjetër e përditshme, është gazeta Mapo, e cila sjell si krye artikull 5778 telefonata dhe SMS u përgjuan në Shqipëri. Nuk shihemi dot askund, ja si na survejojnë. Një ndër kompanitë publikon kërkesat për përgjime nga qeveritë e 29 vendeve të botës. Në Shqipëri u përgjuan 5778 klientë të kësaj kompanie për gjatë 2013-2014. Kush e ka të drejtën për të dëgjuar bisedat tona dhe si qëndron Shqipëria në raport me vendet e tjera? Aktivistët, ky është një skenar makthi në faqen 10 dhe në faqen 11. Mapo Weekend po ashtu sjell intervista Haxhinasto, po punojmë për një raport ndërkombëtar të dytë në faqen 13. Aktualitet, zbulohet itinerari i kokainës, pronari i bananeve s'kam lidhje me drogën. Irinej dhe konflikti i hapur i shqiptarve me Janullatos në faqet në brëndësi. Ismail Kadare, taksa që paguam për të qënë shkrimtarë në diktaturë në faqen 17. Intervista Dorina Dinga, mirësevini në dhimbjen time, personazh në faqen 25. Bota ndalet për botrorin, biznesi i pist pas lojës së bukur në faqen 14. Kemi lexuar kështu Mapo Weekend, do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, kësaj herë tek gazeta Shekulli. Shëndetësia falas hyn në fuqi lista e shërbimeve mjekësore fletorja zyrtare, miratohen procedurat detyruese në spitalet publike dhe private për regjistrimin e të sëmurëve nga Ornella Manjani në faqen 6 dhe në faqen 7. Shkolla e policisë, renditja përfundimtare e 2287 kandidatëve, intervista me goja aplikantëve që do të vazhdojë testimin si pjesë e grupit të parë në faqen 18 dhe 19. Kosovë shpërthen termocentrali, dy viktima në faqen 4 dhe 5, lexoni për më shumë, aksident në Obilish, dy të vdekur dhe 14 të plagosur, evakuohen banorët, dëme të shumta materiale. Enca Haxhia, ja çfarë nuk dini për mua dhe Noizin Himar, firma masakër mjedisore për rrugën e Palasës. Rruga që të çon në plazh po shtrohet me dhëra dhe inerte jashtë standardit, nga firma Gjikuria, inspektorati i autoritetit rrugor shqiptar zbulon abuzimet e denoncuara nga banorët.
Kripi blu të famshmit pse kënduam për policinë në faqen 16 dhe 17. Opinon Panajot Barka, ana erët e debatit për arsimin e lartë. Letra e sotme, depotizmi nuk ka ngjyrë nga Zilia Feçi. Fier Baftiar Zeqaj, kryebashkiak, shpresojnë të ndihma kineze për të rehabilituar Gjanicën në faqen 10. Gjakmarja vritet babai, plagoset djali dhe kushuriri, malizi kokaina, jo për Shqipërinë, ania humbi katërorën nga radarët. Do të shkojmë të lexojmë një tjetër të përditshme. Kësaj herë do të ndalemi me gazetën Standard, e cila sjell si kryeartikull maj 1990 botohet e plot biseda. Perez de Cuellar në Tiranë, Ramiz Alia kreut OKB-s, zdua mushtri të huaja në Shqipëri. Perez zgjidhni problemet e kufive me Greqin. Reforma territoriale nisi konsultimet me shoqërinë civile e vendorës Shmange në bashkitë që preken nga ndarja e re në faqen në 4. Kosovë shpërthen kek 2 të vdekur e 13 të plagosur, një punëtor nxirret i gjallë nga rënojat. Lufta në Siri, Al-Nusra josh luftëtar shqiptar me një pagesë prej $150 në muaj. Gjakmarja, breshëria automatiku familjes Barbulushi, vdes babai dhe plagoset të djali. Qfar është dhe qfar nuk është e mirë publike në faqin 19? Homazh, Konushevic, fjala e fundit e poetit. Tirana është vërtet një kryqëzim i ferrit shqiptar, speciale në faqin 18. Gossip, nusja shqiptare e Lindengard në duart e 11 meshkujve. Soni Male nga ortodokse vishet me ferexhe në faqin 16-17. Shkolla e policisë, rezultatet e testimit me gojë të 2268 aplikantëve në faqen 20 deri në faqen 22. Ishin këto kryeartikujt në këtë faqe të parë të gazetës Standard. Do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Ja 1000 fituesit e shkollës policisë. Dje, Policia Shtetit ka publikuar zyrtarisht emrat që do të vazhdojnë studimet në shkollën bazë të policisë dhe pikët për 2265 aplikantë, drejtimi i gjurmëve të kishtave dhe testi mjekësor që fillon më 9 qershor. Presidencialet në Ukrainë, presidenti Bujar Nishani sot në ceremoninë e presidentit Poroshenko. Progres raporti KS, Krishnik Çollaku është pozitiv për Tahiri të skuqit për korrupsionin. Kaosi me pronat, 2000 dosje me shkelje të rënda ligjore dhe falsifikime, prokuroria nis hetimet. Tragjedi në Kosovë, shpërthim në KEK. E obilishit të vdesin, tre vdesin e dy të plagosur, 13 të plagosur rënd. Shkak rrjedhja e hidrogjenit, Jahjaga kërkojmë solidaritet, ngushëllojnë Nishani, Rama, Meta dhe Basha. Krijohet fronti i majt dje tek Kish Flora pas arsit e Partisë Komuniste lënshuan aktin e bashkimit në një parti të vetme, sot prit deklarata zyrtare kryetarit Marko Dajti. Atentati ndaj Myslimpezës në shtator 1942. Për më shumë lexoni të tjera informacione në brendësi të gazetës Telegraf. Do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, është gazeta Tirana Observer. Atentati vritet me armë babai, plagoset djali dhe kushuriri. Është kryer artikulli i kësaj gazete. Ngjarje e rëndë në Shkodër, policia gjen të djegur makinën e autorëve, dyshohet të gjakmarrja. Suplement të shëndeti nga tensioni zemra deri tek reumatizma, të gjitha sëmundjet që kurojnë perimet dhe frutat e verës. Kosovë, shpërthim në centralin e Obilishit, dy të vdekur. Shkrihet Brisku dhe Reis, reforma në policinë, Didi pushon nga detyra 16 efektiv. 10 filmat që thyen tabut në kinematografi, rriti prestigjioz BBC ka stiluar dhe 10 filmat që thyen tabut në kinematografi në faqen 12 dhe 13. 70 vjetori i D-Day si ndryshua fati i luftës në faqen 9. Ligji i ri për azil kërkuesit nga Shqipëria dhe Ballkani në faqen 6. Vizita në Itali, Rama, nuk zgjidhen problemet e vendit me anë të ngjyrave në faqen 13, në faqen 3, falni. Ministri kokaina 12.5 milion euro, Tahiri nuk kishte destinacion Shqipërinë. Shqipëria me borxhin më të lartë në rajon mbi 70%. Njerëzit e famshëm që janë martuar me kushurirat nga Edgar Allan Poe deri tek Einsteini. Do të shkojmë të lexojmë një tjetër përditshme pas Tirana Observer, do të ndalemi te gazetat politike, cilat janë Zëri i Popullit, Linja Demokratike, po ashtu dhe gazeta Integrimi. Shpërthim në KEK, Plan Prishtinës me bilanc viktimash, Meta, jemi pran familjarëve dhe autoriteteve kosovare, Thaçi ngushëllon familjarët shërim të shpejtë të plagosurve, Kesh nis furnizimin e Kosovës me energji. Shpërthimi në Obliq, kryeministri Rama, dhimbje e solidaritet për familjarët.
Bushati, asnjë vend antar i BIA i BE-s nuk ka shprehur pakënaqësi ndaj progresit të raportit. Tahiri kokaina nuk kishte destinacion Shqipëri, ndërmjetësim pa trokitur në dyert e gjykatave. Meta dhe Arvizu vizitojnë një biznes në Çorovod, mbështetje të vazhdueshme për fasonet. Shqipëria për herë të parë antare bordit drejtues së organizatës ndërkombëtare të punës së këtare të Lezhës arrin marrëveshjen me tatimet. Shkojmë tek gazetari Linja Demokratike pas të zëri i popullit, të shikojmë këtë botim të Partisë Demokratike, kokaina dy nga ankesa në 4 ditë, magazina nisi punë 10 ditë më parë, lidhjet me deputetin. Turistët anglezë i merret me dhunë varësja në trotuarin e Ministrisë së Tahirit. Kryebashkiaku i Poliçanit, Zotka, rreh deputetin në balla. Tre viktima dhe të dhjetra të plagosur në obilishët të Kosovës. Rama njëron didej, por jo regjimin kriminal të diktatorit. Terror në Shkodër përplasim me armë, dy të vrarë dhe dy të plagosur. Kemi përfunduar me gazetën Rinjen Demokratike, do ndalim tek gazeta Integrimi për të parë pikërisht se çfarë shkruhet në këtë faqe të parë të kësaj gazete. Bujësia prioritet madhor Petrit Vasili, subvencionimi i naftës për fermerët, stimul për ekonominë. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s mbështesin fort Çiperin për vendime të tilla në faqen 2 dhe në faqen 3. Meta mbështetje të vazhdueshme për biznesin fason, Arvizu vlerësim për çdo investim që hap vende pune. Kreu i kuvendit dhe ambasadori SBA-ve vizitë në fabrikën Alba Shoes Group në Çorovod. Ministri i Drejtësisë Nasib Naço mbështetje procesin e ndërmjetësimit alternativ për zgjidhjen e konflikteve në faqen 5. Zbarkimi në Normandi dhe realiteti i G7-s sot nga Deutsche Welle në faqen 7. Ambasadori suedez Patrik Svensson do të votojnë pro statusit kandidate për Shqipërinë. Ambasadoria çeke Tomasova statusi politikana të kenë shpirt konstruktiv të bashkëpunojnë. Tragedinë e Kosovës shpërthen teci i dy të vdekur dhe 15 të plagosur, kreu i kuvendit Meta, telegram, ngushëllimi, jemi pranë familjarëve dhe popullit kosovar. Kemi lexuar kështu të gjithë këtë artikuj në faqen e parë të gazetës Integrimi, do të mbetemi te gazeta e fundit, është gazeta Gol, e cila do të na njoftojë me titull sportiv. Zhdrella më bindi projekti i klubit për të fituar trofe. Partizani prezantoi në ambientin e klubit blerjen më të re, mentor Zhdrellën, i cili konsiderohet një nga talentet më të mëdhej që ka nxjerr futbolli kosovar vitet e fundit. 24 vjeçari, shoqëruar nga trajneri Shpëtim Duro, shpjegoi edhe arsyen pse preferoi të vishte fanellën e kuqe, duke refuzuar ofertën e Skënderbeut, që thuaj se kishte bërë fakt të kryer firmën me 4 herë fituesin e çmimit të futbollistit më të mirë të Superligës së Kosovës. Tirana nisë formatimin në letër, Halili e Morina studiojnë në tregun. Mes fushorit, Tomic shpall divorcin me Skënderbeun. Apronia e superiores, trajneri vëzhgon të rinë të fjerakët, hedhin sytë nga ish lojtarët. Evenimenti ditë fakte të çuditshme dhe të pathëna për botërorin. Kaçë refuzon ofertën e turqëve të Besiktasit, mes fushori i kombëtarës shqiptare dëshiron të qëndroj tek PAOK në faqen 2. Lexoni më shumë përsa për këtë informacioni. Me gazetën Gol, kemi përfunduar kështu leximin e shtypit të ditës edhe këtë mëngjes të sotëm të kësaj dite të shtunë në datës së 7 qershor. Në vazhdim ju ftoj të ndiqni rubrikat të cilat do t'ju sjellin parashikimin e motit, parashikimin e fatit, gjithashtu kursin e këmbëve valutor, por edhe kalendarin historik. Pas orës 6:30 do të jemi sërish së bashku në transmetimin tonë drejt për drejt për lidhje shqetësimeve. Qershor 1099, kryqëzata e parë, fillon rrethimi i Jeruzalemit. Emri kryqëzatë rrjedh nga fjala kryq, të cilin e kishin afishuar në flamujt e tyre pushtues, pjesëmarrësit e shteteve evropiane në këto luftra gjatë viteve 1096-1270. Këndërmarrja luftarake të njohura në literaturën historike të botës si kryqëzata i ka organizuar Kisha Katolike Romake. We'll be right back.
Më 7 qershor 2008, Hillary Clinton pezullon fushatën presidenciale të saj. Përpjekjet e senatorës Hillary Clinton për fituar shtëpinë e bardhë ishte një kapërcim i një barriere për gratë dhe analistët pohonin se si rezultat mund të jetë më e lehtë për një grua të bëhet presidente në të ardhmen. Por shumë nga përkrasit e zonjës Clinton mbeten të zhgënjura dhe të zemëruara për ato që ato e shihnin si diskriminim gjinor e që sipas tyre e sabotoi fushatën e saj. Qeshor të vitit 1862, Shtetet e Bashkuara dhe Anglia nënshkruan një traktat për t'i dhënë fund tregtisë së skllevërve. Marrëveshja jepte secilit vend të drejtën për të kontrolluar anije tregtare të vendit tjetër për transportimin kontraband të skllevërve, ndërsa lundronin nëpër një zonë të caktuar të Oqeanit Paqësor. Më 7 qershor të vitit 1776, delegati nga shteti Virginia, Richard Henry Lee, propozoi një rezolutë në Kongresin Kontinental, në të cilin bëhej thirrje për pavarësinë e kolonive amerikane nga Anglia. Zoti Lee propozoi rezolutën në kuvendin e delegatëve nga kolonitë anglisë në Amerikë. Ai propozoi rezoluta të tjera, si ajo për një aleancë me Francën kundër Anglisë, si dhe një plan për bashkimin e kolonive amerikane në një union kombëtar. Jemi sërish transmetimin tonë drejt për drejt, ora është 6:32 minuta, duke ju uruar edhe një herë një fundjavë të këndshme dhe një mëngjes po ashtu për gjithë ju të cilët jeni zgjuar në këtë moment, dhe që po ndiqni këtë transmetim të drejt për drejt të Mëngjes Express, siç do ditë tjetër në Ora News. Unë ju thoj tashmë të jeni pjesë e telefonatave dhe raportimeve të ndryshme të cilat bën nëpërmjet telefonit, duke ndalur do doja toja komente për çështje politike, do doja thjesht raportime sinqerisht sepse duke parë numrin e shqetësimeve të mëdha që vijnë çdo ditë, kam përshtypjen se koha kur flitet për politikën dhe për teorira të ndryshme është një kohë e humbur. Kështu që do doja merr kuptimin tuaj për sa i përket raportimeve vetëm atyre, problemeve të ndryshme që ju kanë ndodhur dhe që do t'i tregoni edhe ditën e sotme. Mirëmëngjes e përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Të uroj mbarësi dhe shëndet. Faleminderit. Je shumë i mirë. Faleminderit. Po. Unë një Amazonia gjithmonë që unë të telefonohet. Po. Për mua je shumë i lartë, dhe që je një njëri që i gjithë halët e poplit. Mjafto fjala e mirë dhe mjafto që ti jetë një ngrotësi poplit. Unë për vete ti me jam shumë i knaqur nga ana juaj. Emision që jepni. Faleminderit. Edhe neve me kënaqësi po merremi në fakt me çështjen tuaj, edhe të shpresojmë që të kemi një reagim pozitiv, se duket sikur është ndezur drita jeshile edhe për çështjen tënde. Zoti bekoft. Faleminderit. Të përshëndes dhe unë të uroj gjithë të mirat. Ndërkohë, do të presim telefonatat tuaja të tjera, do doja sinqerisht për çështjet të cilat janë në vazhdim. Ju lutem, nëse keni të mundur, lëreni
kohën në personave të tjerë, sepse sigurisht ka njerëz se cilët kanë tentuar më shumë se një muaj dhe nuk hyn fare në linj, kështu që do doja të kisha të dëgjoja në fakt gjithë ata që kanë tentuar shumë herë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Po, përshëndetje, mirë se erdhi. Nga telefononi? Alo, mirëmëngjes. Po, zotëri, nga telefonon? Un telefonoj nga Durrës. Nga Durrës, mirë se erdhi. Jo, për një çanë. Faleminderit, po. Je shumë simpatik dhe shumë korrekt. Faleminderit. Po, do doja të dija çfarë raportimi keni, ndoshta një shqetësim për të na i thënë. Është një problem që kam marrë disa herë. Po. Që një 24, po nuk kam pasur asnjë çelje. Unë që kam punu disa vite në Itali me kontributin në letra. Edhe më të ka qëveja pa të në tumë një fjallë që dhe të negocijën me shtetin italian për të trasërim në vizë e punës tanë. Një është këna ma si pasia, si përgjigja, si gjitha. Është një problemë një asë qajrë, jo dhe më për mu për shumë. Shumë njerëz se puna ime që kena punu, kena kanë kontributet tona, kena kanë matë në përgjigja. Sa vete bëhet fjallë që keni derdo kontributet? Unë përshamu me punu 5 vjetë në Itali. Kam 31 vjetë në Shqipëri. Për i kam shumë të mos dashë, në mos të shi, jam një se taj gjesha o gjeshitoj. Pra, në falë sa, sa vete keni total juve të derdo e kontributet në Shqipëri dhe në Itali? Që? Në Shqipëri dhe në Itali, sa vete keni në total? Unë kam 31 këtu, dhe 5 në Itali dhe unë 36. Kam shumë nevojshme ato... Gjo, kam përshtypja se mund të marrësh një konsulencë shumë të specializuar nga një person të cilin unë mund të lidh me ta në telefon, çfarë është e vërteta? Dhe që të tregon rrugën e Durrës. Pikërisht për ata të cilët vijnë nga Italia, çfarë është e vërteta? Jo, unë nuk kam më shumë se një muaj se shkoj bëj dokument, dikon dokument apo kështu. Po, ato më kanë thënë që negociatorët kanë filluar që në 2010 dhe pandemisht nuk ka asnjë. Jo, ky vedia para i muaj. E pra para disa ditëve u tha faktikisht, është shumë e vërtetë. U tha, po konkretisht nuk thon gjë këto. Ne kena. Kupton ti dashur që ne çdo njeriu si puna ime i hiken koha e pensionit dhe vjen dita për darkë që ato vite tona për degët tona për shembun kanë marrë. Apo si shtalë e on i tajdi, pse të rrinë dhe një atje, pse më të Dëgjo, gjithse si unë kam përshtypje se neve do të lidhem me një zotëri, të cilën e kemi ftuar herë pas herë në emision për sqaruar çështjet e pensioneve, edhe kam përshtypje se ai e di rrugën e duhur se si të përfitohen këtë rast. Ajo çfarë do bësh, nëse ke të mundur, do të na lësh një numër kontakti, unë do t'i jap zotërisë në fjalë, t'ju kontaktoj juve drejt për drejtë. Që t'ju japi serimet e duhura. Mirë, të përshëndes, mos e mbyll telefonin, vetëm jepi pak djalit në linjë private numrin tuaj, emër mbi emër dhe numrin. Të lutem, edhe do mundohem që t'ju lidh ditën e sotme, pasi të kemi mbaruar emisionin, pasi të zgjohen pak dhe njerëzit se gjithsesi është herë dhe është ditë pushimi. Para se të presim një telefonat, atëherë do doja edhe një herë për gjithë ju, të cilët jeni duke na dëgjuar, çështjet të cilat janë në proces dhe janë në kontakt me mua, do doja në fakt që të ishin tashmë të lënë linjën dikujt tjetër sepse dihet që janë në vazhdim sipër, por nga ana tjetër të presim pra raportime të cilat i bën nga njerëz që ndoshta nuk kanë patur mundësi të vinë fare në linjë sepse edhe koha është e limituar, duhet ta më kuptoni. Të presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nga telefononi? Alo, mirëmëngjes. Po, zoj, mirë se erdhe. Nga telefononi? Telefonojm nga Lezhë. Nga Lezhë, po. Po, jam një zonjë, besoj se edhe ju jeni ndjeni se që përnohën që qytetin e Lezhës. Absolutisht po. Po, ka 4 ditë që 500 tregtarë u shtënohë rrëpësisht punë atyne me cilën bjetoj nga taksforca e Lezhës. Alon, asë një paralajmërim. Dhe ne nuk kena forësën që t'i hapim dyqane tona. Ka tregtarë aty që kanë vetëm 100.000 lek vjetra malë, edhe ato kërkojnë që ne të regjistrojmë si biznes i vogël. Me 100.000 lek malë, me 4 orë punë që bëhen vetëm para dite, me noni ju së është ndur që ne të regjistrojmë biznes i vogël. Zonjë, sa tregtarë janë aty, 500? 500 tregtarë. Po kam përshtypjen se ju do të bëni një marrëveshje midis njëri tjetrit. Mos jeni kaq shumë për të njëjtat produkte,
edhe të paksoheni pak, të grupoheni, si thua, edhe të paguani, të keni një biznes, si thua, më të fortë, sepse normalisht, nëse ti dhe shumë shokët e tu të tjerë shesin të njëjtin produkt, më kupton, normalisht që do keni nga 100.000 lekë mall, por nëse tregu do të mbyllet edhe do të centrohet pak, dhe është pak më ndryshe. Zonj, sa janë taksa që ju duhet paguani? Është absolutisht e vërtetë. Sa janë taksa që duhet paguani, më fal? Taksa që duhet paguim, po. Vetëm taksa regjistrimit, ishte 25.000 lekë të vjetra. Po, në sa ko? 25.000 lekë është vetëm taksa regjistrimit, paguhet vetëm një herë në fillim? Po, paguhet vetëm një herë në fillim, jam absolutisht dakord. Pasta një herë në 3 muaj, sa paguhet? Ishte 170.000 lekë të vjetra, ishte siguracioni, gjatë që nga ana jonë... Po, është siguracioni administratorit, 175 në më duket mil lekë. Plus që do paguhem edhe taksën e pronarit. Kështu është e pamundur se ka rë puna, ne nuk krahasohemi me tregun e Lezhë atë në fal të Tiranës, të Durrësit, që për Tiranën tina të gjithë që punon gjithë Shqipëria. Gjithë si zonjë të bëj një pyetje, juve keni derdhur kontribute ndër vite? Keni derdhur sigurime për veten tuaj? Po, absolutisht edhe vazhdoj i derdh. Sa lekë në muaj derdhni? Unë atë sipas asaj që është caktuar nga sigurime shoqërore. Po si paguani sigurime shoqërore kur nuk keni biznes regjistruar? Po pyes për të kuptuar më shumë. Si i paguim ne nuk deri tani nuk na pas asnjë licencë. Nuk na pas asnjë kërkesë për mëder. Licencë kërkon shteti nga ne kur ne, të thash edhe një herë, ne s'po punojmë fare, kriza është thellu, jo vetëm te ne, po në gjithë botën. Zonja, di që është pyetja ime, është kjo, domethënë, nëse juve derdhni kontribute, sepse ajo licenca këto ka kontributet ka, edhe taksën e bashkisë, nuk ka gjë tjetër. Pra, nëse juve derdhni kontribute, më kupton vet automatikisht, 175.000 lekë në muaj, 3 muaj, më falni, është kosto që ti derdh si administratore, pra, personi i cili ka në emër licencën dhe niptin me pak fjalë. Dhe më pas janë edhe taksat e bashkisë, prandaj po ju pyesja sa ju kanë kërkuar taksa. Në këtë rast. Them këtë që për ne është e papërballueshme se nuk po arrijmë të fitojmë aq lekë. Po pra, domethënë janë diku te 300.000 lekë atë në një herë në 3 muaj apo jo? I thonë 100.000 lekë çdo muaj. Po. Plus që do paguim edhe taksën e pronarit. Sa është taksa? Jam fëmijë pa bukë, se nuk do të ti përballojmë dot gjithë këtë. A nuk ka mundësi të jeni një zgjidhje të mirë sepse gjithsesi juve dini që shteti gjithsesi do njerëz të regjistruar, çfarë është vërtet. Paktën në Tiranë nuk ka biznese që të punojnë pa licencë, them sinqerisht. Tashojë, nuk krahasohet Tirana me Lezhën. E kuptoj, ke shumë të drejtë, nuk dua. Nga puna. Nuk të vë faj. Lezhë është vetëm fshati i Tiranës. Nuk të vë faj zonj, por ka filluar disa mënyra të tjera të organizimit të mënyrave të shitjes, për shembull në veri janë hapur disa kujtina të cilat mbledhin djathin, mbledhin të gjitha bylmetet, për shkak dikush tjetër mbledh, ku e diun, disa produkte të tjera, dhe në këtë mënyrë ka një punë çik më të organizuar, sepse ju vetë thatë, janë 500 tregtarë janë shumë, edhe për vetë qytetin e Lezhës apo jo. Ose do minimizohet numri? Deri në sot të gjithë kanë jetuar me këtë punë. Se shteti ka drejtë i hellin rrugë. Një biznes që është më i vogël se të tjerë duhet të paguajë më pak. Më pak, absolutisht po, jam dakord. Absolutisht më pak. Me këtë që ka vendosur Tax Forca, ne paguajmë njësoj siç bizneset e mëdha. Absolutisht me këtë tax, ne kemi letrën do ta sjellim me latje se ju që ta shihni. Shumë mirë, do bëni shumë mirë. Është absolutisht e papërballueshme. Është njësoj taksa si biznesit mall. Po pse u tha nëpër gazeta që është gjetur zgjidhja? Absolutisht nuk ka zgjidhje, as nuk ka marrëveshje sepse janë në këtë moment që po flasim të paktën 200 tregtarë i keq që kanë fjetë tash dy net kanë fjetë me brinë tokë atje që sepse sa ne të dalim ata i vënë në shiritin tregut edhe organizojmë një... tregoni. Unë në lajmet e ditës së kaluar paktën raportimet që ka sjell gazetari se po më shumë çudi. Është thënë që është gjetur zgjidhja me tregtarët edhe do të vazhdoi çdo gjë normalisht. Ndërkohë ju e po më thoni gjë të kundërt. Absolutisht jo, nuk ka zgjidhje. Ti në këtë moment që i gazetarët e tu, nëse nuk i ke të paktën 200 tregtarë që në këtë moment e kanë gdhir ditën me brinë në me brinë çimento atë tulur. Edhe nuk kanë mundësi të rriqen sepse 500 familje do dalin krejt pa bukë.
E kuptova mirë zonjë, unë nuk e di nëse keni tregtar të tjerë afër jush, do doja t'i dëgjoja në fakt. Për momentin nuk kam. Okej. Po do kontaktoj më vonë nëse do të arrijë dhe linja, gjithsesi unë do të njoftoj drejtorin e informacionit, në fakt për të ditur për sa i përket kësaj ngjarje që vazhdon të jetë problematike atëherë. Faleminderit dhe uroj gjithë mirat. Shpresoj që të zgjidhet sa më shpejt, sinqerisht domethënë do të doja të bëj më e mira. Edhe pse do doja të ishte edhe konform ligjeve, ëh, çfarë është e vërteta. Do të presim edhe tjetër telefonata 04-234-7577 është numri joni i telefonit për të dëgjuar në këtë transmetim drejt për drejt. Është mirë kur t'i lëm edhe mundësinë të tjerëve, siç thash, sepse pyesi njerëz se cilët i kanë çështjet në zhvillim me sipër dhe e dinë që e kanë, por nga ana tjetër ka edhe raste të cilat duhen raportuar çdo ditë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nga telefononi? Unë nga Burrelik. Mirëserde zonë. Mirëserde, kam marrë një herë për problem pensioni kam për momentin. Si ku kam thonë dhe njerë, bërë gjyëgjim burele, ka more, se ka pas, vitet e punës i ka pas, nga që jënë bërë, shumë nga tresa, si për gjithë, kur të edhe ti herën tjetër, ka shku në gjyëgjim në Tiranë, po akoma, bërë një vit që ata s'kanë zirë gjasë. Por është problem sepse faktikisht e di kjo puna e gjyqeve është bërë, domethënë nëse ti do të hapësh një gjyq sot do të bie rradha mbas kushtit dikur, s'bëhet fjala, kupton? Është bërë si puna rradha qumshit dikur. Qen janar, shkurt, mars, prill, maj, erdhi dhe qoshojtën 6 muaj. Po, tani ajo 61 vjet, domethënë ka është një vit. Kur gjitha është në rregull, kur ka krye dhe ka bë punë. Gjyqi po bëhet vetëm më fal zonjë nëse nuk gabohet. Gjyqi bëhet vetëm për të njohur vitet e punës, ëh, sepse nuk kanë qenë të shkruar apo jo. Po, nga që e ka kthy ajo siguracionet i bëri ja kanë kthy, do të thonë nuk ja kanë njoft vendimin e Burrelit, e kanë apeluar në Tiranë. Gjithë këto lojra që bëj shpesh më duket sikur janë lojra për korrupsion se nuk janë për çë tjetër. Se fundi a fundit dihet që në vitet e paktën një person i cili sot është 65 apo 70 vjeç në kohën e diktaturës të gjithë punonin, çfarë është e vërteta. Dihet ajo punë, pra dihet ajo punë se gjithë kanë punuar se ku t'lehet ajo kohë në çfarë. Po pra, çfarë po them? Njëtën që po është vështirë të gjejnë regjistrat e vjetër ku kanë firmosur dhe ku kanë marrë për derot. Çfarë është e vërteta? Po gjithsesi unë shpresoj zoj nuk e di, nëse ka mënyrë ndihmëse, por edhe për ata cilët merren me pensione, cilët janë specialistë dhe që na dëgjojnë, nëse kanë një zgjidhje për te gjyqit, le të na ndihmojnë dhe ndoshta të më kontaktojnë mua personalisht edhe pas emisionit në numrin që keni poshtë tek sekretaria. Zoj, unë të falenderoj shumë, nuk e di sinqerisht, janë probleme që zgjasin me kohën dhe juve e dini shumë mirë, edhe janë ca procedura burokratike që të mërzisin. Qa është e vërteta, por në këtë formë funksionojnë dhe janë për gjithë njësoj. Nuk është është vetëm për ju, është dhe për shumë tjerë. Unë do presë të tjera telefonata 04-234-7577, është numër një telefonit fix, gjithashtu, Mëngjes Express është faqja në Facebook, duke falendruar gjithë miqtë dhe gjithë persona që shkruajnë në këtë faqe, dhe nga ana tjetër, të gjithë ata cilët kanë çuar materiale të ndryshme në Mëngjes, etoranews.tv. Presë telefonata e radhës, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nga telefononi, zotri? Nga Fieri. Nga Fieri, mirë se erdhe. Mister Gjeta, po. E ka një problem të këtyre pronave që ti. Po? Ka marrë një gjyq në Tiranë. Tre vjetë e gjyqë më rrisht, më mbajt e gjyqtari, jo, duhet kjo, duhet e me gjitha të i preso, ma shu si që duhet përkoj procedura. Në fund, për dhe më mori një vendim të atë mos kompetencë. Ora të si mund të quaj ti o gjyqtari thash, o i vjeran, o i paaft, o dhe kasak. Tani ti vjen në momenti për të dhe vendimi dhe thua që... Nuk është kompetenca ime. Nuk është kompetenca ime, është e rrethit tënë ku je. Po mire për të më pëse gjyqtari... Dë gjotë të lutëm, zotri, pëse mërzitesh, një sekundë. Atere, ti me avokatin tënë, nëse e ke. Po. Me që ky qenë ka se ka kompetent për punën e vetë, bëj një çështje, hap një çështje ti zotris, ose pran KLD-s, bën një ankesë ose pranë KLD-s, ose hap një gjyq për vetë të person ku ti kërkoj dëmshpërblim se 3 vjetë gjysmë vajtja ardhje, besoj se janë shumë para shpensuar. Edhe shumë nerva. Faleminderit. Besoj se është gjëja më e mirë sepse këta duhet mësojnë, a kupton që gabimet nuk ikin vetëm me një fjalë, nuk është kompetenca ime. Gabimet paguhen, a kupton këtë rast? Kur sidomos kur janë paaft, kështu që mos bëhen gjyqtar nëse nuk i din ligjet mirë. Se dihet që rreth i Fierit i mbulon rreth i Fierit dhe rreth i Tiranës mbulon procedurat e Tiranës ose vetëm në raste kur ekskludohet diçka e tillë. Gjithsesi zotri për mendimin tim juve i hap një gjyq ti personi dhe i kërkoni dëmshpërblim.
Po ku ta atë gjyki, Tirana po këtu në gjykatë e firit. Ta shi për më shumë të dreton vetë avokati, kam përshtypjen. E dyta. Po. Komisioni krimi dhe prore kisha një dosje tjetër. Qysh më 94 në dosja. Edhe ato dosjet me vendim të qeverisë që doli 94-95 këtë nuk apeshin ma. Me gjitha të, ata të zgjurit atje në KKD-të Tiranës, ta është ajo, e hapi dosje dhe më zgjeri si pretendim, më zgjeri si pretendim, nuk mundet të kopes për asyri, sepse arta topografike nuk ka kjartësi. Edhe më drejtoni gjyqë. Vajta në gjyqë, dhe godë ekspert, e kujti unë edhe, pastaj me dosi që në favorit tim. Ko pesomi, thashtë, ashti, dhe unë kam qysh 94,400 metrokator, të unë. Ata ashti, thakur, të mirë, ata, po mirë, po pse, do filloj të tjertë, po mirë kjo, ligjë këtë delta ashti, thashtë, nuk pa, pseve, po pas, thashtë, po përpara, ti në mua, thashtë, vlashtë, më qërë në qyqë, ko pesomi mua, jo të së tërët, kur të rada. Kur virala thot agjensia këtimit pronave, thua? Po, ta shi. Po. Po më me në rade, shkjoftove ti, më shohë në gjyqë, fitove gjyqë. Ko të shohë në mlekët. Po, sepse normalisht janë në kryrë si pas viteve, zotri, për shkak mungeset së fondeve, sepse normalisht depotetet tanë kështë nevojt bënin gjiro, shëtiti, e karburant, e tjera, tjera, nuk geleshin fonda asë njerë për njerëzit. Dhe normalisht, ato janë bërë me vite, për shumë vitin 94, ka kaq njerëz për të kthyer dëm shpërblimi, e tjera, tjera, edhe bëheshin me vite. Më kupto drejt, njëtën gjë mund të kenë shumë familje, jo vetëm juve, po që presin dhe presin se thotë, këtë vit del viti 94, thua ti, që më duhet mua se del ju vit, njerëzit duan të kompensohen. Në mos me para, me tokë, me diçka tjetër. Por me qëse janë babzitur për herë edhe ka qëtë pangopur, nuk kanë në las toka shtetërore, po kanë në Imaj Mali, pa privatizuar këtu në vëndin tonë. Gjithsesi, unë mendoj që në këtë rast nuk e që bënë, sepse do më thënë janë kushtet të vendosur nga vetë qeveria në mënyrën se si do të bëhen pagesat. Kjo është e vërtetë, nuk është se ndryshoi unë apo ndryshoni ju vetë. Ma fal. Kjo është e vërtetë. Do të ai më fut në shërtim për të më kompensuar. Gjithsesi, zotri, më falni diçka tjetër. Afati për të çuar këto prona, të cilat duhet kompensohen në shtyrë, do ta dini. Se po kaloi ky afat, ju nuk keni më drejtë, ju duhet të interesoni sërish tek AKKP-ja. Unë kam marrë vendim të që me gjyqë që që përnë më shëhën, ata se diskutojnë këtë punë. Po problemi e që ata vi këtu, gjohet për të verifikuar, dhe të një 8% dhe do me ja 5-6 milion dhe neve, të se jemi 3 vete në thotë. Pas ta e thotë... Ta shi, këto raste ju blini një kamerë, spione, bën pak lek, më shumë një, do më thënë 0.01 të asaj shumë që ka thënë, bleni, vendoseni, filmoni, regjistroni, sepse kur shkuaj thua drejtorëve të tyre, thotë, s'ka mundësi, thonë asë njerë. Dhe kur s'ke fakti, nuk ka mundësi, që është të vërteta. Njësi, zotëri, sepse edhe koha është limituar, duhet mirë kuptoni, në rast se juve doni, të keni diçka, me një dosje, nisë në gjithë qëtësime tuaja, në adresë të televizionit tonë, dhe më kërënajsi do të mirë presim. Të përshëndes, do në ju thashtë të cilët janë zhidhet në të dyja rastet. Mirë mëgjes, përshëndetjet, presim të telefonatë, sepse përshkëm dhe në fund të programit, dhe ti që keni të shirë të komunikoni, por kam përshtypjen, se ata të cilët kanë çështje shumë serioze, asistencën ligjore duhet ta marrin drejt për drejtë nga një avokat. Çfarë është e vërteta? Në shumicën e rasteve vendin ton asistenca ligjore jepet dhe falas. Po të shkosh diku në Itali apo diku tjetër do paguash 300 euro sa për një takim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Jam një zonja Belina dhe jam shumë parë. Nga Delvina? Po, nga Delvina jam. Po zonja. Po pikon jashtë shumë, pikon brenda. Jam shumë shpiti kam me gardh në kallëma. Jam shumë e varfër. 7 fëmijë. Në 7 fëmijë? Po, 2 kam, 3 kam jetim, 1 kam pruve, 2 kam dhe jam këshuje, po të thosht në bukë të hajtë, gjuna, në zoti. E kuptova, zënë, po, juve s'keni aplikuar asë njerë për në një ndimë sociale? Po, mërë të vizion plusin të... Po, ndimë sociale nuk ta e vizion plusin, ndimë sociale ta e institucion shtetërore. Vizion plusin do të shesi mediatikisht ty dhe të bëj lajmë. Apo kushdo media tjetër. Unë po them juve keni aplikuar për ndihmuar veten tuaj.
Jo, jo, ja edhe pari sot e juve u djova dhe dhe qova televizorin që nuk ashtu të bëj një thirrje tash. Jo, ju mirë bët që e bët thirrjen. Unë duhet të gjej në fakt se kush është personi që ka në mbikëqyrje zonën tuaj dhe kush është personi që duhet vit të shikoj rastin tuaj për të parë nëse familja juaj me kushtet që juve keni e meriton të marrë një ndihmë sociale apo gjithçka tjetër. Kështu që unë do doja për ju zonë që ju në linjë private të lini emër mbi emër, adresën ku rini dhe një numër telefoni ju lutem. Nëse keni të mundur. Dhe nga hëna do interesohemi për sa për kësaj çështje sepse siç e dini të prentave, që të prentave zyrat e shtetit mbyllen në orën 2 të drekës. Kështu që duhet të lë një kontakt patjetër. Zonja në këtë rast, meqense ishte një familje e madhe me 7 fëmijë, dhe të shikojmë nëse plotësohen kriteret dhe kushtet për të përfituar ndihmë ekonomike. Mirë, kam shtypjen se nëse do të kemi një ndrim kontakti së shpejtë, do të presim një telefonat të fundit, nëse do të jetë mundësia, nëse jo, nuk kemi çfarë tjetër, do të ju mirëpres vetëm nëpërmjet Facebook-ut dhe emailit, mëngjes@oranews.tv dhe mëngjes express me ez për ss. E keni të shkruar gjithkohës në ekran FB mëngjes express është adresa e saktë, do ta kuptoni adresën e emisionit tonë dhe me kënaqësi do t'ju mirëpres të jeni pjesë e shqetësimeve edhe nëpërmjet mënyrës online sepse jo çdo telefonat ka të mundur të jetë në transmetim të drejtë për drejtë çfarë është vërtet. Ashtu është e linja. Mirë, kam përshtypjen se do të duhet kohë sa të marrë kontaktet. Unë do t'ju përshëndes tuaj atëherë meqenëse edhe kohën në dispozicion nuk kemi. Do të ritakohemi sërish ditën e hënë, në vazhdimsi do të jeni me Evën nga ora 7 deri në orën 9 për çdo gjë shumë emergjente që ndodh, që shikoni, të cilat kanë të bëjnë me çështje publike, me aksidente të mëdha apo ngjarje të mëdha, unë do t'ju ftoja që edhe gjatë emisionit të kontaktoni patjetër në Ora News janë predispozuar që t'jeni gatishmërinë tuaj. Kështu që me kënaqësi, bëhuni pjesë e informacionit, bëhuni pjesë e lajmit, bëhuni vëzhgues të mirë të asaj çfarë ndodh në terren. Unë ju përshëndes tu, ju uroj një fundjavë të këndshme, pas pak do t'jeni me Evën. Drejt për së drejti në këtë moment në pjesën e dytë të Mëngjes Express jemi në hapësirën e talk show-t me të ftuarit. Unë ju përshëndet të gjithë, ju uroj mirëmëngjes. Jam këtu me një shkrimtar, një studiues në Rus Show. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetën. Mendova ta fillojmë pak ndryshe, ta fillojmë me pak histori për të prezantuar edhe librin tuaj të fundit Faustin në Tiranë. Libri është një novel poetike që ndodhet këtu në duart e mia, por në fakt mund ta paraqesim në këtë moment edhe regjia kopertinën e tij për ta parë gjithë jashtë. Një libër interesant, një novel poetike. E kemi nisur sot mëngjesin të bombarduar nga informacione. Një realitet që shpesh herë vjen stresant, frustrues me informacione, shqetësime, halle, probleme, ngjarje, bëma. Dhe kjo një farë mënyre, sikur na ndryshon pak, mos ta nisim mëngjesin me optimizëm, jo, thash. Sot mendova thash do ta nis me shumë gëzim, me shumë atmosferë. Është e pamundur zoti Novrus, shpjegoj. Është e pamundur që çdo ditë mos kemi ngjarje dramatike. Po. Atëherë po nisim. Po nisim ne. Atëherë ne çfarë bëjmë? Kthehemi pas në kohë? Kthehemi pas. Se po qëndruam, do merrem me trajtim me problemesh. Natyrisht. Atëherë marrim ato buzin.
Dhe pashkojmë drejt gjysmë shekulli i parë. Ju jeni një studiues dhe më çudit fakti, është një pasioni juaj apo fakti që duke qenë shkrimtar, duke dhënë duke si them, duke pasur një marrëdhënie të mirë me letrat, si themi në mënyrë kështu si natyrale, shkon edhe te kjo pjesa, tek pjesa hulumtuese tek fakti është që unë që në kurisha e ri kam pasur në pasion hulumtimin e personaliteteve të fushave të ndryshme të historisë. Dhe bën shumë mirë, ëh? Se po si kujtove i harrojnë njerëzit. Natyrisht. Po kjo ka që aty në vitet 70 që unë jam marrë me këtë punë. Ishte edhe një që tjetër më komode, se duke o marrë me personalitetet të hershme, dhe asaj kohë edhe të arkeologia, po dhe gjera historike, ishte i shmangur nga gabimet që mund të interpretoshin keq politikisht, ishte i qikë, e anashkaloja të punë agitacion propagande, dhe më thënë, ishte më komode në këtë punë, sepse po të mirë që me politikën e ditës edhe mund të gabojë në një fjallë. Dhe ne që kishim në një kulak atyre dhe rotu, në fisë e ti na e thoshi kështu, e thashtu, më bidhësh organizat e bazë e partisë, e të tjera mera. Kështu që kjo që një nga arsyet që unë e marrë me qëshjen e personaliteteve, kryesisht personaliteteve. Por e ke filluar, në qarë kohë? Që në vitet 70. Që në vitet 70. Në vitet 70. Kjo ka qenë arsyet, se ishte një gjë që të shmangte nga politike ditës. Në me thënë, nuk të implikonte. Sëpse të zëmë se fole për i person. Kurse, bazë viteve 90, unë mora me figurat të tjera, si që ishte ajo e përparim të Pelenës, një figur interesante, një mjek nga më të shquarët në Shqipëri, i cili ka zbuluar vlerat e ujtë klinës, ka mbaruar në Rusi, po do t'i që prapë ne do t'a thejmë e tjetër se e vdikë para kohë, sepse vdikë mes mundje të keqe, kancer. Një njëri mjaft i njohur në Shqipëri dhe nga kolegët e ti, bëra monografinë e parë, modeste ka që monografinë e parë. Si u prit? Mirë, shumë mirë, u prit, po prit më shumë për nostalgjinë për të se sa për vlerat e monografisë. Unë nuk kisha, ishte e para dhe nuk kisha aftësinë profesionale të plotë. Si që e kisha marrë para, si që edhe këtë? Natyrisht, po sa e gjithë me risku nuk mund të esi, kuptohet kjo punë. Ma ndej, herë dhe në tira në vitit 2000 i ka marrë, nëse më një afshatar, kuptohet. Ka dhe më pas me, po unë gjithë si... Po, aty në vitin 2006 më thot një mik të ovemi në tek një musin e kokalari, thot po bëhet një promovim i jetës së saj, nuk e di. Ishte jetë shkurt, s'ka bëhet. Vete atje dhe ishim bledur një grup njërëzi, asë një personalitet nga në shtetërore. Asë një? Absolutisht, jam. Edhe musin e në trajtoni... Të bëri përshtypje kjo? Pjesh, nuk më bëri përshtypje, sepse unë nuk njifja musin e në. Dhe që ishe një politikani, kajtë si ka... Jo, fakti që... Ka kundërshuar shokun e në verë dhe kajtë tia, po nuk tia shumë në fushën që ajo ishte një personalitet në fushën tjetër letërsisë. Në këtë moment, ajo që më la gjithë përshtypja në gjithë salën, më ngrit njëri dhe thotë, Musinea është futur në varë me telat në duar. Ti kjo? Kjo më ngelin në mëndi, asë gjithë në ato të tjerë. Më goditi shumë dhe të nesme në fajta dhe... Te këta familje dhe i thepim dhe mësi ishte vërtetë. Më thot, po, thot, kur vajta, thot, për ta hejtë. Të të mashme, një grua e lidhin me, ja lidhin duart me tela, edhe e varrosin ashtu. Jo, ja do të të themë, shoqja, po prapë do ta zbukurojmë se kemi dashuritë e saj që janë të mrekullueshme. Po si mund ta zbukurosh të? Mund të zbukurojmë telat për shumë duart? Jo, kjo, po ta zbukurojmë emisionin çik më vonë tash. Këtë skeçi tani e detyruar. Ja do që të, po është çet më. Po nuk e po vete. Po të vish në këtë realitet? Ngjarje. Kthesh pas, edhe po ti kthesh historisë. Prapë atje vemi, prapë gjithsesi do të dalim prapë mbi to. Po mirë, duhet të kujtoj. Sepse prapë jetoj. Jo, po duhet të kujtoj çka po. Historia nuk duhet ta ruaj. Ne historinë duhet ta kujtojmë në mënyrë. Ndonjëherë duhet ta kthejmë kokën pas, që të mos i përsërisim. Se ndodh që ne i përsërisim gjërat. Po, qartë. Dhe në këtë moment unë mora pikërisht me çështjen e telave të Musinë Kuelarit. Dhe nxora për herë të parë një ese hiqja një telet Musinë Kuelarit. Kjo u botuar rreth 50 herë, 60 herë. Dodhan disa televizione për të tranzirin nga varri dhe t'ja hiqnin telet. Po. Ideja ime nuk ishte thjesht hiqja telave fizik. Atë, pavarësisht se duan ta mohojnë disa veta atë termeradë, jo kemi qenë, jo s'kan qenë. Ashtu realisht mua më ka dhënë me shkrim familja, që e kanë zjerë dhe e kanë gjetur telet të nduar. Operativi. Mos i bishëm ta po, e drejtësh, po ne labria e ka këtë që shimë e se. Dhe...
operativi bashkë me një antar të këshillit, unë i kam zbuluar dhe emrat e tyre, nuk ka rënë si ti bëjmë publik, sepse njëri nga ta ka dekur dhe në dekurit. Ku? Nuk merremi. Personat që... Personat po që e lidhen, po? Se s'duhet i bëjmë publik, po ne duke i shehur ata, po jo, kjo është e keqe. Po jo, nuk po i shehim, tash, ja, po... shikon se, dhe me thëmë, gjëja që... Jo, po gjëja për shembull, sinqerisht, kjo është edhe një mendim personali imi. Ta fshesh për shembull. Me të drejtën, unë edhe do t'i thosh atë. Personi i cili ka bërë një kupë, ne dhe më mirë, po një nga ata ka krijuar në rrëshen atje ku ishte, ka krijuar Partinë Republikane. Ua, ja, pra, atë Partinë Opozitës, ai që ishte antari këshillit. Shiko, e së pari një herë tonin e zërit të lutem, se është më ngjes, duhet ta fillojmë pak gut. Edhe gjarët i kemi edhe çik të rënda. Tash ti. Musin e kokalarit. Ja kanë lidhur duart me tela. Kur vdiq gjithmonë. O kur vdiq, domethënë. Edhe është akoma në varg. Kurse e kishin frikë, domethënë, edhe kur vdiq një urrëti primitive shqiptare, edhe kjo. Tani, personat lutem, emrat publik është shumë e rëndësishme. Emrat duhen bërë publik. Nuk i mbaj mend sepse nuk erdha i përgatitur, si apo ti mbaj. Por di këtë që një nga këta persona. A shikon si i fshehim emrat ne ta? Absolutisht jo. Do të thotë që dishme, ata vrasë gjithmonë i mbajmë në gjithë. Kuptoni ruan. Tash ti. Është të mëshme. Po, mirë, po kush është Musine? Musine ka qenë një femër shumë e bukur në Tiranë. Po personi që ai personi që ka krijuar dhe Partinë Republikane, ai opozitari që paska marr pjesë edhe në krim. Kush është ai personi zoti? Nuk e. Me shumë të drejtën do ta thoshja, por në këtë moment e harrova. Po ti e the harrova emrin. Harrova emrin, tash se smodë se s'e përgatitur. Po këto mi dhan atje në rrëshën që than mi dhan. Emra, to emra, dy emra mi kanë dhënë, kam emrat, bi kam inicialet tek monografia, po erdhe pa përgatitur, nuk kanë ai problem. E rëndësishme është kjo, se s'kemi ardhur për këtë punë ne këtyre të. Jo, pse gjatë bisedës? Po, është drejt, shumë e drejt është. S'kemi ardhur. Jo, kjo është pjesë e bisedës, po dela, domethënë, brenda bisedës. Është shkrimtarja e parë shqiptare. Po. Ta kuptojm tani pse ky personi i Partisë Republikane, ky personi domethënë që ka marr pjesë te akti primitiv i vrasjes së Musin e Kukalari dhe ka kryuar parti, ka kryu parti... Në të korë, apo një organizatë dhe kujunë shabë në... Parti e djathë? E djathë, naturalisht. Edhe parti të djathë, do me thënë. Dhe të ashtë ti të kuptojnë, po pse kanë pasur këto urrejtje primitive? Po pse Musin e a që kishtë Musin e a që urrejtje ka që? Ta të themë sepse në atërë u kryua opinionin gjithë komptari ishte që Musin e a kishtë, do me thënë, ka qenë kudra shokë të në verë. Po? Dhe gjatë gjithë në shdo vit i bësh propozim në komiteti qëndro që të kërkon të falje me shkrim dhe ajo nuk e më bëri këtë. Të kërkon të falje, ti falesh jeta. Po, ti falesh jeta. Ajo nuk e bëri sepse ajo kishte një bindje të saj të argumentuar. Nuk diskutosh dhe vdiq me ato bindje. Jo vetëm kaq, kishte 12. Jo vdiq, e vran. Jo, jo vdiq, ajo vdiq normalisht. A, vdiq normalisht? Jo, ajo vdiq, pa dhe kur vdiq, pas e lidhe me tela i të thashu. Aha. Ishte në rëshen, ishte në internuar, në rëshen. Një loj vrasja është edhe kjo? Po vrasja është vrasja e gadashme, me të mershme. I dham një plumë balit, mos ta kalon dri në këtë, po një vrasja është edhe kjo? Një vdekje me të mershme, se një vdekje normale. Do më të aman vdekje nga dalë. Po. Shme keqa, ko. Musinea ishte shkrimtarja parë shqiptare dhe faktikisht i gjithë po e pranojnë që ishte shkrimtarja parë shqiptare, por akoma nuk është futur në programet mësimore, dhe me thënë dhe të quatë shkrimtarja parë shqiptare. Në çdo vend të botës të qytetruar, shkrimtarja parë shqiptare po? Vlerësohet, i bëhet monument, futet në tekstet shkollore, pa dyshim, dhe ndërhojt. Musinea nuk ka arritur akoma në këtë punë, jo vetëm kaq. Për Musinen është kërkuar. Po si mund, ja, po si mund të, shikoj, më fal, se unë i bëj ti e di që ndërhyrjet e mia janë shumë të rëndësishme sepse vendore në plag në disa gjëra të shoqërisë. Për shembull, si mund të trajtohet edhe tani Musinea kur vrasit e Musines kanë kriju parti? Këtë nuk e di, do të se ishe në përgjigje shumë të vështira, nuk mund t'jap kajt përgjigje, kajt vështira s'mund t'jap. Si mund të rehabilitohet Musinea kur... Mund të them një tjetër më pak të rëndësishme. Më pak të rëndësishme, jo, dhe kjo e rëndësishme është, po pavarësisht se vret shumë. Ujders, se kjo prek në ndërgjegjen. Ambasadori Amerikan Ujders, vajti një gjirokastë në shpitë e saj, dhe të propozon që të bëhen muze, që në 2008, mos ka bëhen, të bëhen muze shpitë Musinea Kukalarit. Ka 6-7 vjetë. Nuk e kanë bërë. Absolutisht. Si do t'ja bëjmë ato të kadares, si do bëjmë të dritërojt, si do bëjmë të këta, të gjithë mitet e komunizmit, edhe atyre do t'u bëhet, e kemi thënë. Normalisht, po, kësa jo, e ka pozicionet. Familje, po, mësën e aja. Ja, absolutisht. Nuk të bëjmë, sepse ka qenë anë mike e shokët e në verë, kuptar. E kuptoni, është mike e shokët e në verë, dhe nuk mund të rehabilitojnë, edhe sot e kësa dite.
Nuk e di ata se cila është, po si mund ta argumentoj kryetarin bashkisë së Gjirokastrës? Letë ju mund ta flisni në telefon. Si ishte mundur me si argumenton? Mundet se adhuruesit e ish diktatorit kanë krijuar parti. Madje kanë krijuar edhe parti të djathta. Kjo është, kjo është ekstremi. Po Musinea ka qenë një femër shumë inteligjente, nuk ka botuar veprën e saj të plot në 1000 faqe. Akoma ka pa botuar. Pasi një pjesë ditarëve i mori një gjysmë e familjes Musinesi një kushirin saj dhe nuk i dha gjithsesi vepra, po ka shumë është e plot. Kjo ka qenë një vajzë që përveç anës edhe si politikane, është para politikane në Shqipëri, e cila kërkoi zgjedhjet e lira pluraliste në vitin 25, ju drejtua dhe ambasadës amerikane dhe angleze. Kjo dhe qarë syja pasan 26 në... Politikani e parë shqiptare. Politikani e pluraliste shqiptare. Pluraliste. Shumë rëndë, duhet ta theksoj. Po, bile... po... Dhe imagino po, për shumë, kur kujtohet për shumë mundoronja ndrimi sistemi, mundoronja diktaturës. Këta e harruen Musinene dhe i kjo e fusën dhe e fillojnë dhjo. Ashtu si që pëtë e shokuen verë që i filloj në 21 dhe të jeta, edhe këta shokët e tjerë e quaj se ka filluar vitin 190. Është interesante klasa politike Shqipëra. Po, është shumë interesante. Dhe ata e quaj se ne... Gjdo gjë fillon nga ata. Dhe ata e kujtojnë se ne i besojmë ata. Shiko, është teoria. Për shumë një media normale, se media lajme jetë. Dhe një media thotë, lajmi kalon së pari nga unë. Edhe unë shumë unë se, lajmi kalon së pari nga unë. Edhe klasa politike, kështu. Politika, politika kalon nga unë, unë e kam kryuar politika. Unë jam i pari. Musinea, që se ti, përfundimisht, unë desha të thoshja aty, që ka që një vajzë me të vërtetë shumë e bokur, ka pas shumë pretendentë, se tham që do të bëjmë pak të embel mjezim. E ka dashuruar marrëzisht një djalë që ishte në Itali, një student, atë pa e përshkruar. Italian? E italian, po student. E ajo e përshkruan tek jeta ime universitare, është një novelle për kryer që po botohet këto ditë në një nga shtëpitë botuese të Italisë. E ka marrë përsi për një Mario Gerazzi, një kjo bet me parathënien time dhe të Visargjitit. Komplimente. Dhe është pëlqyer mjaft deri tashti nga redaksia dhe nga arkivi atje. Mund të themi që Musinea është, ka qenë një perdhë dhe shuditrisht se aty vajzat inteligjente ishin edhe shumë të bukura, ose binin në sy se ishin edhe vëndet primitive, ndosha ishte kjo. Përveç kësaj tashti mund të them që unë do të tregoj atë të parin që ka qenë një person që e ka dashur shumë Musinen, nuk e kam thënë për para sepse në bashkëshortja ishte gjallë. Pa. Edhe unë i qova librat, se e mora vesh nga një sonata e hënës një shkrimtare dhe kishe shkruar këtë agjë, agjë, dhe po dhja vërdalë kush është agjëja që ka dashuruar Musinen i vitën kush është njëri me iniciale? Me iniciale, dhe mirë po s'ma ikte, folë, ajo ishë në Kanada autoria, ja kërkova, nuk ma dha, absolutisht, e kama manet mos të tregoj, po mirë i dhe shumë në kjerë, po më të tha gjejtë, s'ka se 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 s'ka i ajap librin dhe i them mojti e ka njërë në te folë në telefon e ka njërë Musinera ka njërë në një kohë tjetër naturisht e ka njërë Musinera që duhet të ndruheshe nga jo kisha hausa jo prapi ishe gjelose me gjisë në 10 vjeqe edhe pse Musinera nuk jetonte? Jo se nuk jetonte për kishtë dekur dhe burri saj edhe burri kishtë dekur prapë thashe edhe në thime mbëta një për shtypje interesant njëri u gjelos për një për të dashur në tia në bashortin e edhe kur e do shumë se kurse do së bukur abas gjo ka qenë njëri shumë i bukur shok i ngushtë i Meroqës kanë mbaruar shkollë në Francë bashk janë dhe në fotografi bashk a i e ka dashuruar në mënyrë tjesh zakonshë Musinen hynore po para si të martosh me këtë po, dhe më vonë në një kotje dhe më vonë i ka vajtur në spital i ka vajtur në Rëshen i ka dërguar libra në Rëshen është një nga dashnorët më të çuditshëm që kam lexuar unë deri tashti. Ka një të përmesin. Ke hyrë, do me thëmë edhe në disa gjëra intime të kësaj figurë. I ka propozuar Mitat Frashi, Enver Hoxha. Enver Hoxha, po si, shoku Enver pa tjetër. Do të shoku Enver, i pas ka propozuar Musinen ku ka lërë, a ju e ka refuzuar? Naturisht e refuzoj, sepse... Po tani kuptohet, duhet lidhja. Ata kishin mua bet me një tjetërin, me thëmë të drejtë. Kishin misi, e? Po, kishin misi se ishin dhe kushërinjë. Po normal, Gjirokastrit. Të dytë, po kushin të Gjirokastrit e kishin, nuk e kishin problem këtë punë në martesës brënda... Rethit. Brënda rethit. Mirë po, kjo nuk e pranoj, realisht. Po... E kuptua. E kuptua dhe kjo. Në Kukalari ka refuzuar
Shokun Enver Hoxha. Shokun Enver, po. Ishtë diktatori. Po, dhe ka refuzuar, i ka thonë, jo, më vjen keq. Nuk e, ma edhe... Nuk të sho. Po, dhe dini që era, Hoxha, nuk ishe mbaruar universitetin. Nuk të sho për krah, të sho për ball, po jo për krah. Kjo kishe mbaruar u kuptua, u kuptua. Ishte doktoresa, e, ka bër, është autoria parë që ka mbrojtur doktoraturën e shkencave me Nai Frashëri. Është një personalitet poliedrik i jashtëzakonshëm. Unë nuk besoj. I lënë hije. Lënë hije. Me punën që kam bërë, 2-3 libra që kam botuar, nuk janë shumë pak për mosinë. Të lumë zotin e vrus që pak të në disa figura që jam lënë në fund fundit. Që përbëjnë, duhet të jenë nga si ikona. Mendoj se mbaruam me mosinë, ka që thamë. Pa tjetër, sigurisht. Unë të falenderoj, të falenderoj për këtë faktin që edhe na zbulove disa gjëra, për shembull, kur vin në formë kurioziteti, ne tani për shembull i trajtojmë pak edhe si me humorit, po për shembull ti jetosh këto në kohën ku i ka jetuar personazhe për cilën ne po diskutojmë, ka qenë e dhimbshme, ka qenë shumë dramatike. Por të falenderoj për këto fakte që përcolle. Kështu që mesazhet kanë shkuar në ata cilët dëgjojnë. Kalojmë tek një tjetër personazh që ju e keni trajtuar. Ju jeni marrë në përgjithësi me njerëzit cilët janë dënuar gjatë genocidit komunist. Por një tjetër figurë disident. Pra një tjetër figurë Pjetër Abnori, edhe Pjetër Abnori nuk jeton. Nuk jeton Pjetër Abnori. Se morë edhe me Pjetër Abnori. Po, pikrisht. Pjetër Abnori jeton të dy. Ka jetuar një periudhë. Ka jetuar natyrisht, po jeton edhe ajo ka jetuar një periudhë, po nuk jeton. Të gjithë jetojnë një periudhë, pastaj këta gjykohen nga brezat që vinë për mirë apo për keq kushdo. Dhe Pjetër Abnori, unë i kam botuar letrat nga burgu të Pjetër Abnorit, 28 vjet. Letra, se i votove? Ja dërgoj nënës, unë misha me sa relike dhe vajta në shtëpi, gjeta dy letra në burgu, dhe i thema se bashkërës këtë tjera, se i letëzova më përqyën shumë, kam plotë. Kishe mardhënje me këtë familje? Jo, absolutisht, jo, po vete. Kontaktore fjesht? Jam njëri për person që jam marrë me... Të pëlqen kjo? Po, kjo mënyrë të zhbirimit të personaliteteve, familjeve, kam vajtur, kam bërëse për ta, kjo ka qenë, dhe aty gjeta këto letra, letrat ishin një tuf me letra që ja kishe ruajtur 28 vjetë nëna. Korespondente ti me nëna? Nëna ja dregonte nënës. Aji nënës dhe ajo e bante. Aqë shumë ishte bërë pjesë për bërse, hardhje postierit në shtëpi, sa ki qëni, vinte qëni, dhe ja mirte letrën postierit dhe ja binte nënës. E kuptoj. Dhe qëni ishte bërë pjesë për bërse e energjisë pozitive të nënës. Qëni shtëpis. E kuptoj. Ja mirte letrën postierit, sa vinte trokiste, se vetëm i letrën vinte, se vinte tjetër. E kuptoj. Trokiste një nga shtëpi. Ajo që... Pra e ke pareqitur në një tjetër dimension. Kam bërë gjithë letrat, ato janë letrat të jashtëzakonshme, jo të nënës. Atje brenda në mes të letrave të nënës, ka mesazh universale, ka skica artistike të jashtëzakonshme, ai ka zgjedhur një rrugë të tillë për të dhënë tregime dhe skica. Përveç kësaj, na zbulo disa detaje. Çfarë kem që të mësojmë dhe ne, domethënë. Unë mendoj se një nga këtë lloj, domethënë në këtë korrespondencë kaq njerëzore dhe intime, do të themi, sepse është korrespondencë private, familjare midis nënës dhe birit. Po. Çfarë ke zbuluar? Unë diçka që ne e dimë. Vetëm të lutem tonin, të lutem, të kërkoj një, sepse shumë ngjesh dhe Elena, po unë prap do ta se duhet të jesh po çlirë. Te Pelena se ashtu janë sepse është vend, është gjeografia që imponon personalitetin, temperamentin. Sepse më krijon një kështu tam. Po, qartë. Se distancën e kemi shumë të afërt, të lutem. Dakor. Tash ti këto nuk janë thjesht letra dërguar nënës. Po, ai ka futur brenda tyre shumë mesazhe. Ka fol për letërsin, artin, kulturën. Ajo që është më interesante, është fakti që ai ka mësuar 6 gjuhë të huaja në burg. Ka përkthyer veprat madhore në burg, ka shkruar. Këto i din të gjithë, qiko, atëre, zotin Novrus, të gjitha këto detaje për Pjetër Abnorin e njohim të tërë, do me thënë, si personalitet politik, shkrimtar. Tani ne duam të zbulojmë tek këto pjesët që ne nuk i dim. Për shkak të thoshë nënës, fatit na i servirosh nëpërmjet librit. Po, ai fillimisht u dënua me pushkatim. Mbas pushkatimit. Tani më tregu çfarë ke mësuar ti nga kjo marrëdhënie midis nënës edhe një nga ato duam të zbulojmë. Bënte një letër nënës dhe i thoshe që mbas i bëri 15 ditë burg. E futën prapë në gjyq vonë në 5 veta dhe tregonte spionimin kush ja kishte bërë spionimin dhe çfarë denonconin Pjetër Abnorin për ta futur prapë në burg, ta shtonin burgun. Ne ja kishte shkruar nënës. Nënës po 5 spion dhe u këto i kanë dhënë në televizion. Nuk e di tani për se ka një pasur dhe diçka që të bëjmë çik biseda apo çik. Ai gjente polici. Po se i lexoheshin letrat. Apo bënte apo ishte metodë. Kishte një metodë. Biri derës të gjithë veprat e shokut në vert, ç'bënte, u hapte kopertinën, u afuste brenda kopertinës, i mbyllte prapë. Edhe ata thoshin policët që Pjetri
e do shumë shok për vetë lezon dhe i ndërkonte dhe në përmjet të veprave po e kuptua me shikon e bukur kopertinën e veprave gjeti ideja e ti po, ai e përdorte në të rast po dhe romanet e ti janë zbuluar kur ka ardhur në shtëpi pas burgut ai nxori hapi këto të kopertinat dhe i nxori veprat një nga ajo që është më interesante ja, është programi Parti Social Demokratia në letër sigarja, 54 faqe, ka që të shkruara me një maj lapsi, me një durim të jashtë zakonshëm. Ja dërgon të nënës? Ja dërgoj në një mënyrë, ja dërgoj familjes që të mos më mbisnin. Po, a mënyra ka qenë kjo që po them, në futje, në kapertinën e... Po mi kuta mëson të nëna, më shumë që ato ishin brënda kopertinë? Jo, i rëmate nëna, i rëmate mënyrë fanatikës, se vite nëna ta konte dhe i thoshte, mos mi hum, kaqë. Bami dhe prate shokët, se më t'i ledzoj. Jo vetëm kaqë, Pietra Nori ka edhe një ditar me kodë. Ditari me kodë që a i vetë e humbi kodin, e harroj kodin, e kërkoj dhe deshi ta bëndë e mbas disa vitesh, por dhe që nuk a i ditarën beti përfundimisht i vdekur. I humbur, nuk di, vetëm që ose do dalë rasisht në... Nuk del sepse nuk di kodin. E ka vajtur dhe në Paris, kjo ditarë dhe nuk është zbërruar kodin, nuk mundet të dishifrua. Kushe di se qëfar fshe? Ajo që është ereja që mund të them këtu, meresin e mëngjezit që ta bëjmë të bukur pak, a i ka dashuruar një femër shumë, para se tikte, edhe i thosh nënës. I thosh nënës po dashurit, sepse kjo është katje... E di që po ju zbulon në histori të personajës cilës ka shkuar në ato botë. Dashëronte dhe ajo që më la përshtypje, një piti më thot, pas i thot nënës që të lutem, shikojeni filanin me emra, s'kemi pse t'i themi se është akoma gjalla jo. Rona jo? Rona pa tjetër. I thot shikojeni, mos të shimit. Tani për të shpjeguar, e do të... Tani e mbani të dy mardhënë, apo e donte vetëm ky? E donte ky, po i thoshe në nësë dashuroshin. Jo, dashuroshin ata, po ky u fut në burg dhe i thoshe në nësë duaje të dashurën time, se është vajzë shumë e mirë, por në nësë i kishë i kur në djali, së mirë shme ta. Kur dodi nga burgu, Pietri i thonë, si a banë, në 93-in, të gjimnazi i Shkodrës, 28 ndori, mos ka bojnë e ka jo, mos ka bojnë, po ashtu e ka, i bëj një mbramje, edhe i marrë dhe këtë zonja. Ajo, kësë ndërduar jetën e sajtë? Po, sepse, në kryshe, është me fëmijë, si që është Pietri me fëmijë, edhe ja prunë aty në mbrëmje, sepse ishin të dy gjimnazistë ata, edhe u bë gjoja ajo, për vjetori shkollës, u blodha dhe pasaja i mera i nipi, edhe i bashkon që të kërcenin një vale bashkë, edhe i bërë një kërcim bashkë. Nuk jam në kërkim të fotografisë. Nuk po e gjendë. Nuk po e gjendë. Po kush nuk jetë atë fotografisë? Pa tjetër do gjendë, po do gjendë, me vërnes. Kjo është një një gjë. Ja që na zbulon disa gjëra. Mirë. Ja na zbulove. Mirë, tamam. Jo, e zbutëm një pak. Po të zbutëm një qiko, prandaj thash, atë e shumë në betin. Shumë historia e musines, mua më kam betur akoma. Po s'ke që bënë, nëse nuk ke qartë i zbus është gotë. Po jo nuk zbus do të, unë nuk mund të arroj do të të momenti që si një njëri që ka marrë pjesë në një akt, ka vrar një, dhe me thëmë, një njëri të tjirë, një femër, që ka qënë kundra regjimit dhe sot bëm partit djatë. Jo, s'ka për janë përre, po kam për shumë partit djatë, dhe di që të gjithë partit djatë janë antar partije. Të partën do... Në partën mund kishte krijuar për shkakun një parti. Ju nuk keni qenë shumë vjet jashtë shtetit. Ju e dini që në Shqipëri të gjithë partitë e djathta janë nga komunistë. Anta Partisë Punës. Po. Duke qenë komunistë. Ata që deklarojnë, po. Jo, deklarojnë. Ata që për shembull e deklaruar pa deklaruar njësoj është ajo. Po ke qenë antar i Partisë Punës do të thotë se ke pasur të gjitha kushtet e besimit e bindjes te komunizmi. Po, shikoj, ka edhe dy anë të medaljes. Tani që mos jemi edhe kaq të prerë me ti. Nuk të thash gjë, po që mos u habit që kanë bërë të djathtë. Jo, unë abite, se mund të ketë njerës që kanë qënë dikur dhe ja reformuar dhe thonë kemi të rëshuar. Unë nuk mund të falë do të për shumë që një vrasës të bëhet politikan në këtë kohë. Jo, kjo është e pa falqme, sepse a i duhet ishte... E ke parasysh, e i duhet ishte... Qartë, për balë... Nuk e zlitë do të unë e ti këtë punë, kështu është bërë Shqipëria. Duhet shkonë të në gjuka, do më thënë. Me gjithë se që flasëm dhe neve, do më thënë. Po këtë fushë të burku para ti. Po këtë fushë para janë shumë, edhe mburje nuk ka dhe si. Ta një e kuptoj, jo, nuk didëm, ke thënë një gjë vërtet të godidë. Ska burgje, ka aq shumë që duhet dënuar, sa... Pra ne i ka lëdhe krimet e genocidit komunist, i ka lëdhe se që të meremi tani, t'i fusim të tërë, nuk i fusim do. Kështu që i lëma shumë. Po djetë kjo ponë, po nuk e djetë reale nuk ka dalë akoma në skenë, ne dim këtë ponë. Bolë që e ti, peti
u doje në dy të përndje, por u doje në vonë, ashtu që i quajnë vazin. Edhe i shikonim ne të gjithë në për televizor, si shikonim të gjithë ne dhe asë një ministrë, asë një deputet nuk shkojti atje, që ndi trishtë. Edhe bodh ka i të kuptosh ti se sa të djathë ka Shqipëria. E kuptoj. Po, e mbarman. Ja, një minut prit, ja. E mbylla derën. Po. Nuk i kthehemi më këtë histori. Po, ça mesazhe të huar. Tani e mbyllëm arkivën. Kalojmë në një pjesë tjetër. Po. Tashti, ju jeni marrë me shumë figura. Këto ishin dy më të spikatura të cilat ne ndaluam. Dalemi çik tek libri juaj, te novela poetike Faust, si e shojmë edhe një herë në monitor, në këtë moment e paraqet regjia Kopertina. Çfarë ka realizuar Kopertina? Kopertina unë vetë. Shumë Kopertina e Faustit. Të lutem Fation. Mm-hmm. Po, Kopertina është po ta shikoni, është djatha dhe majta, bluja dhe kuqja. Ah, kjo është simbolika. Po, dhe është lufta midis të majtës dhe të djathës, mbi të cilën ngrihet edhe gjithë novela poetike. Mm-hmm. Fausti në Tiranë është një novel, unë e quaj novel sepse e tillë është, nuk ka pse të mos të quhet. Ngrihet mbi Faustin që është personazhi Goethes. Po. Por dhe Goethe-ja ka marrë personazhin disa shekuj pra, të para. Pra i inspiruar nga Goethe? Po, Faust ishte i Goethes, se shtimi. Po dhe Goethe-ja ka marrë nga legendat gjermane. Do me thënë, por a i harriti ta bëj një kryeve për botërore, nga të cilët dhe ne mund të marrë në një grimës atje, ashtu i bëjmë në një qikë marje, sepse por ka shumë në një vjetë që ndarë që mund të marrë në gjepi. Uh-huh. Gjithsesi, Me gjitha të, shiko, për këtë marje nuk e paguar zotin në brosë. Po dhe Goethe-ja s'ka paguar për se ja ka marrë atyre Faustin, atyre legendave. Po problemi është që ja e ka marrë brënda traditës, e ke parasysh, ai është brënda, është në rregull ai. Ne shqiptarët brënda traditës jemi, marrim. Po jo, ke kaluar kufirin në këtë rast. Po qartë, tashti. Fjala është këto, Fausti e dërgon zoti të vinë në Tiranë, tonë të shtrinjtë, të shikoj cila është Tirana. Bukur. Qa probleme ka? Të takoj në përlulishte, takoj njerëzit, takoj një partizanin e panjohur. Pra vjen është... si turist, Faust. Jo, e dërgon zoti, e dërgon zoti, se është simboli dietarit. Aha. Dhe do viti marrë të gjitha të dhënat këto. Mm-hmm. Në të njëjtën një kohë kemi trajtimin si trajtohet dietari, vetë Fausti, mm-hmm. si e tallin e lagën me kështu... Me në këto botet, hangi dyrek, e akuzojnë si kur ka vjedhur, e ca gjera tjera. Mm-hmm. Me qëllim për ta treguar si e trajtojnë dietarin në Shqipëri. Por në të njëjtin ko... Gjeti e kjo, gjeti në përish, zoti, si e Faustin në Shqipëri dhe i thot, shiko, si do të trajtojnë. A i ishte dietari zgjedhur nga zoti, bukur. Masi vjen këtu, shikon partizanin e panjohur, që jo e shikoni atë me atë grushin për pyrt, hap gojën ato gjithmonë ai vazhdon përpara, sepse është në shikoj. Në fund të pozicion po qartë, në fund të partizanit ishte një partizan i njohur. Ai ishte panjohur ku i njoh, një thes me letra, libra. Dhe kërkonte që se s'kishe kishe që në burg, të dy partizanë kishe që, po kishe që në burg, këj dyti, dodi në burg, kishe martesin me libra dhe vajti në fund. E di një Barsalet një kishe që në burg. Këj që në burg, falë, u bëj djath, këj u bëj majtë dhe u bë betej a midis të majtës dhe të djathës dhe kjo betej përshkruet po thuaj si. Aha, kjo është gjithë simbolitë. Po, jo, vetëm kjo, në shti, unë mendoj që ju të majpi pak lipin të letë, dhe rezitoj dhe t'jap diçka, sepse... Që të kuptoj, që të kuptoj. Jo, interesante kjo ideja, do të partizani i panjohur pre betoni. Dhe kjo partizani njohur, të dy ata... Që kishte shpëtuar. Po të dy flasën me njën tjetin, dialogojnë. Mm-hmm. Partizani njohur, panjohur, sepse jam të dy. Të dy, njëri është partizani që vazhdon të mbaj pushtetin 50 vjetë dhe vazhdon të mbaj pushtetin ekonomik, mm-hmm. kurse partizani tjetër, mm-hmm. që është i djathi, A i varfri ka velur aty, shet letra atje, se të manoj 5 lekshe që të ashtu. Mm-hmm. Edhe kjo është beteja dhe mendimeve, prap gjithësësi ata mbrojnë njëri tjetrin, mbrojnë mendimet e tyre. Por, njëkosish, kemi dhe të gjitha njarje të ndodhën në Shqipëri, njërzit i flenë në nura, lokalet në toksore, personalitetet të tjera të ndryshme që si që është për shumë Sajmi Strati që është i Guinnessit dhe që ne e kemi lënë harrez të kesh 7 Guinnessi duhet si Sajmi Strati jo Neri Kombit por rëzikit duhet i kishtë bërë dhe një monument i ziv Sajmi atje rri me një kapele dhe ashtu 7 Guinness dhe ne kur rri Sajmiri? Jo, futur tjene një rëz në një studio
Edhe rri atje edhe unë kam nxjerr këtu. Kto është ideja, domethënë ja se që bëhet në Tiranë. Në një katraur Tiranës e Eva, unë jam munduar që Fausin në Tiranë ta nxjerr. Në Tiranë gjeni unë lën diku në një qoshe aty. Qa, kurse njeriu një njeri pa shkollë mund vjen parlament qet s'di as ngjyrë të huaj. S'ka titull shkencor, s'ka asgjë dhe ke ikën parlament bile. Jo vetëm kaq. Parlamenti ju një shtrejnë, do me thënë, nuk ka ngritur deri tash gjithë këto problemet mëdha, madhore, në Shqipëri që nga, i flasëm që nga, do me thënë, nuk është gjukuar akoma sistemi komunistë në parlamentin dhëmë. Nuk është gjukuar. Enver Hoxha, i mirë i kejtë për dhëllë. A e mbyllëm derën edhe? E mbyllëm, e mbyllëm i shtrejnë, nuk i këtë, e mori vesh pëse. Te lutem, po, anë Fausi, para qëtë pikrish këtë. Edhe, po e recitojmë, na vash, avash, po vetëm do më lejosh, se unë e ngrejnë qikë zërinë. A tjetë, unë që e kafe? Po. Jo me shumë tonë. Po, një po është betonin, sepse kuj Fausi, ashtu. Më kujtove atë, shiko, pare se të nëse më... Po se mbaroj ora dhe këpun do më lejë, përse me këtë flasë. Në në rejnë. Fausti mbriti në Tiranë, mbas një vizite në të gjithë planetin. Erdi pikërisht në Tiranë me pelerinë të vjetër, plorosur, dalboje si kiq vapori, por sa nxjerr nga arkeologët. Ka miliona vite që ecë, ashtu si dhe tufanet për njoftimin e stinëve, misionari zbritur nga kontinenti i qiejve, si gjithë shpirtrat e dietarëve që zgjejnë prehje në askundërinë e botës. Dietarët janë me merak të përtejtejnë. Shpirtrat e tyre kanë për masën e syrit, lënë mbrapa shpejtësinë e dritës, na afrohen të vëzhgojnë sozitë e Kafkave në këtë tokë kafkiane, na ndihmojnë në praninë e alfabetit të tyre të domosdoshëm, duke na shoqëruar se i cilin në gjyqin e madh ku qiejt sistemojnë shpirtrat. Vjen. Edhe mbasi vjen. Gjen partizanin e panjohur dhe thënjohur. Dhe fillon ai dialog aty? Patjetër të filloj. Të lutem, futu pak te dialogu me partizanin e panjohur. Do fillojmë patjetër, po para se të vemi kemi Fausti eci si një pemë e shkulur. E cila merr me vete degët. Një policë si gjua në ajër në navoj të alkoolit, në rrugë hedh revolverin e tij si cop sanduiçi të ngrënë për gjysmë. U, domethënë që policia është i dehur. Revolveri gjuan pa gishin në këmbës, pemët, njerëzit, pllakat e tortuareve, xhamat e makinave, konkavet e syve, barin, gjithsa shndërrohet në cop real sanduiçi. Fausti vëzhgon andej, këndej, ulet sa do pak në stolat e drujt të pushimtoreve, ku specia gay thret se i ka ulur çmimet me brohorimin. Un jam gay, un jam okay. Po, okay. Po, dhe vazhdo në Fausti, Eva, për të shikuar Tiranën tonë të shtrejtë. Po. Deri tani, do më thënë, deri tani Fausti është të çoroditur. Sepse po thotë ku jam këtu. Do ta pyesim Faustin, po ne do të vazhdojmë disa pjesë sepse nuk vazhdojmë. Po, dhe çfarë shef tjetër në udhtim ai? Doli që vjen njeriu. Simboli i njeriu Tiranës. Po. Autoktoni në këtë rast. Apo sepse autoktoni, po dhe ai që është pjesë e jo. Ka mbledhur shumë domosdoshmë. Po natyrisht. Kuptuar. Jo si puna ime që ka marrë 2000. Po të gjithë të ardhurat, po doja thjesht për të ditur. Njeriu për person primarës që se tregon emrin, që pretendon se i ka të gjitha emrat e njerëzve, të gjitha moshave, gjinive, ngjyrave, madhësive. Këndon duke fishkëdhyer tërë errat në udhkryqet e Tiranës. Janë pranga shtëpit tonë. Pranga të qëndisura, të kyqura, të përkryera nga artizan të famshëm, janë maska shtëpit tona, maska të origjive dhe krimit, vetkyqemi aty, paguajmë për të fshehur, kërkojmë kredi, azil, zhgryemi për pak pranga katrore, pranga të shiten, shumë e më shumë për të ndërrojmë, janë pranga shtëpit tona, se i cila një halkër vazhgimin e halkave, nga arkitekt të mëngjur, të shkathët, mashtrues të regjur, lindim aty për të dalje, për të hyrë në të gjitha arterit e kryqytetit. Kjo prasaj shikot që... Arkitekt të shkathët edhe të regjur edhe mashtrues. Po, tamam. Politikanë të atë shtrejnët, natyrisht. Që drejtojnë. Edhe të regjur. Po, natyrisht. Në ashtë kemi Fausin përshe. Bukur. Partizani panjor nëziton në kërkim të ecjes, zërit, zëmërimit, lavdis, saratisur, pranti, partizani njohur, shetë libra, sopa gazetash, me kronika nga lufta e dytë botërore. Pas luftës, ajë. I kemi të ashtë sot, po. Natyrisht pas luftës. Sepse... Se ka qenë burë, këj i dyti.
Hijet e tyre janë aleatët e akrepave të sahatit, i njohur, i panjohur, luajnë. Vetëm se shiko, një pjesë e mirë e njëse, ja jo, ka diçka, do ky partizani kur hyri në burg, hyri me atë parudhën për ideal të partisë? Po natyrisht, po partisë po pastaj hyri në burg se kanë shumë nga ata që janë dënuar për ideal, po foli pastaj kanë dalë po për ideal. Po ai tha që nuk ka buk tamam, e futën në burg dhe i. Edhe i. Ai papi ruajti ato, da. Hijet e tyre janë aleatët e akrepave të sahatit, i njohur, i panjohur, luajnë tavël buzël varrit të Sulejman Pashës, i panjohur, i njohur, Sulejman, partizan, sozi e njohur, Sali, Fatos, Edi, Enver, Zogja, Ratisur, Bret Pakuror, bulë këtat që ndisin tregimet të gjata të ngatëruara pa titull. Të shti, bashdojt, i zi u Faust. Jo, unë vetëm duke e dëgjuar, do me thonë, po të shorientohen pak. Imagjino Faust si për shumull që nashti ka ardhë për herë të parë. Ziret. Kush? Partizani panjohur me të njohuri. Faust i qëllon aty? Jo, aty pa tjetër se ai për ku ka ardhë të njohuri. Jo, ai po mi qëlloj rasishe, ja po ullë aty të është një stola aty të partizani. Po aty ka, është bërë një lullishe. Po shdo mu të vej. Bukur, ullë Faust i tani edhe. Kysht Faust i briti sozia e partizanit panjohur. Edhe mundet më në mëriti sozia e partizanit të njohur dhe hodhi tutje thesin me libra e letra të shikte vërtet nëse ishte ai që duaj në këtë tokë që vështirë se do të duaj. Mirë, ato libra çfarë libra ishin? Amasa mos ka qenë vetë. Të lutem që se kam hasë do më lësh pa emision. Unë zeh e sa nuk shkriu bronzi panjohur. Është nga vendi Hitlerit, është nga vendi Hitlerit e s'ka pse të mos jetë Hitleri etj etj. Fausti nuk është Hitler, i thot partizani i njohur. Qetoj partizani i njohur, por çmë duhet çka ndodhur me ty, kur askujt si duhet çfarë ka ndodhur me mua. Unë luftova dhe plagët më dhëmbi tek brinjët të vetmet dekorata që smundën të migrabisnin. Kundërshtova e urdhëruan pranga në emër të popullit, ndërsa populli gërrinte, mbyllte veshët mirë të mos dëgjonte, ti ikte kuturusi or tek i vepër pa ndërgjegjen e rënies, e ti atëherë ngrihe grushin, pa pyetur ku isha, ku më dijnin, më tepër se sa ty Hitleri. Ja kuptoj. Vazhdon betejë me ta njëri tjetër. Zien ata dhe Zyren Fausti. Patjetër. Çfarë kupton Fausti në fund? Fausti kupton që këta dy njerëz dhe që janë ka pas kanë luftuar, domethënë për ideal, për çfarë ideali, për të vrarë njëri tjetrin. Po, këta dy kalojnë në një shtrirje kombëtare. Domethënë partizani pa njohur shtrihet një armatë të tërë regjiment dhe partizani i njohur në një regjiment tjetër. Pra lind e djatha me të majtën dhe përplasen grindjen që në rrugë, në shtëpi, në lokal deri në parlament. Ku harrisën dhe me pluma qëllojnë aty pam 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 në parlament, plagosin deputet. Nuk ka ndodhur asnjë vend botës, po pikrisht pra na herdhi Fausti në Tiranë. Po ne jemi të veçantë. Po kjo është problemi është kush është i veçantë. Po, pra. Parlamentet kanë në gjithë botën, të gjithë grindën rrjedh. Problemi është kush mbetet në histori. Në histori tak. Arma edhe rap ka lezet. Ka burra Shqipëria, ka burra. Fausti. Ka burra. Po pra. Befas, tufan i madh, i njohur, i panjohur, u sul rrug pa rrug në shitore, dëshmitore, dëshmorët e kombit, sopata të ranë në trungjet e pemve, u mblodhën degët, si të vdekurit e rëzuar Befas nga arkivolet, u thyën syzet e palateve, Befas kërë qyteti nuk mund të shite, etja, fillojmë. Ti jemi dhe të fundit, të na nxirë nga qyteti Faustin. Nxirë nga qyteti Faustin, sepse jemi në fund. Po, a herë? Dhe dua të di si del Faustin tani. Kam përshtypjen i traumatizuar. Se që kam të? Jo, fa, si ja, ashtu edhe Arlindi, djali që është të pulti audios, ashtu thot, kam përshtypjen se fundi do jetë tragjik për Faustin. I Fausti është shumë në regull, po... Në regull? I përfundimisht... Mos i bëjnë një atentat Faustit. Njeri u përfundimisht i vjen Faustit dhe i thot, do vej Faustit që të shikon të parlamentin. Po. I thot, mos vete se së të presim. Nuk e presim. Jo, ve ka gabim. Vetëm të huaj që ne i presim, ke shumë gabim. Po kisha ardhur nga qiell sepse do bësh gjyqi mafi qiell. Ah, këtu ndryshon puna. Ishte gjyqi. Jo, këtu ndryshon puna. Të huaj ti presim, po njerëzit që i sjell Zoti, ata jo. Ata i shojnë me ty shit. Jan çështje ti thos, çështja e parë, u pren pemët, u linjë të përmbysën, duke thirrur paqen, mollë të çan. Duke shikuar në membranën kafshimin e tyre, portokallat ushtrin, thuaj se ran miliona vajza buzvaleve dhe këta burra heshtën. Çështja e dytë. Mbas prerjes së madhe nisi ikja e madhe nga deti, nga malet, gjithmonë si në Bibël me rramënthi larg varre dhe vendlidhjes dhe këta burra heshtën. U vodhën Florint, miku im Faust dhe këta burra heshtën. U ngritën piramidat zoti Faust, si ajo e Keopsit, jo si ajo e Keopsit, as si ajo e Verhoxhës. Po sozit byros politike rrëmbenin atje që kishë mbetur parat gjakun e këngët. Çështja e pestë, vazhdojnë të rrinë të ngujuar në shpella si në epokën e gurit, zoti Faust. Nga gjakmarrja vazhdojnë të rrinë të ngujuar. Dhe këta burra shoqërojnë turistët e globit, ti shohin si amortizohet, transformohet, kthehet në antinjeri, njeriu prej antinjeriut.
Faos i dashur. Çështja e gjashtë, faqe e grisur e 97-s. Asnjë sovran nga këta burra. Askush nuk tha prej tyre mos. Njerëzit me kafka të braktisura prej trunit qëllonin të vdekurit. Luanin me koka të prera sin horror të frikshëm. Dhe ditët esnin me pelerinën e mbushur me miliona plumba. Ditët zdihet nëse ishin ditë. Dhe njerëzit kishin frikë të vdisin anktjetonin. Dhe pastaj një regjiment i madh qenësh në Tiran i sulin fausit. Po qërë qenësh ishin këta? Këta ishin qenë... Jo, ata qenë të rrugës që vret bashkia jo? Nuk e di, jo. Jo, okay. T'ishin ata zgjidhin. Sa të janë paqësor. Një regjiment me qëndër, një... po, dhe pastaj, vjen, sepse jemi fund, më duhet ta mbyllim. Gjersa herdhën qëndër, na qeli zbret një vajz dhe flet Faust, një vajz mjaft e bukur, një perl, me bukur se ne, Fausti e hani qëndër nga kjo kra, vajzja kërkon nga karau tjetër, një Margaritën, pas 200 vjetësh, ishe e dashur e tia, e mori, e shpuri një qiej. E shpëtoj. Jo, e shpëtoj, po e qoj një qiej të gjyqi qiejve që të gjykoj Tiranën tonë të shtrinjtë. Tani se si do shkoj gjyqi, kam përshtypjen do nxjerrësh librin tjetër. Jo, por pa hyrë Bashkimin Evropian nuk bëhet gjyqi. Mirë, atëherë të presim. Atëherë i bika një gjyq që do mbetet në një kohë tjetër, kam përshtypjen? Patyshim që do bëhet gjyqi, gjyqi do bëhet, po... do të bëhet, po në Fausti do zbres prapë na i tregoj të dhënat, të shikojmë. Interesante. Do të thonë një po që këta gjyqtarë vështirë se do mbaroj. Atëherë nuk paska shpresë. Këta do jenë gjyqtarët përsëri. Pra do ketë Faust. E trajtua me pak sens humori, në fakt në thelbin e pikërisht. Është mëngjes, në thelbin e gjithë kësaj është një dramë fort, e këtij realiteti. Unë do të falenderoj, u përpoqja që ta zbuz pak tonet e kësaj e kësaj vepre, një farë mënyre, që është një vepre shumë e fort, është tragjike, por unë i dhash pak, e futa pak lëshinat edhe të komikës, sepse gjithmonë komike është ajo që prek më shumë. Po, e drejtë, edhe... po. Sikur i vëmë në sedër, kam përshtypje. Po, për shqiptarët... Le të shpresojmë. Fausti e kishte këtë bindje. Zoti Novruz, unë të falenderoj, do ta mbyllim këtu sepse tani do të jetë momenti i shtypit të ditës, tani do shtrohemi të dy dhe do të lexojmë gazeta titujt. Po. Fausti, besoj se duhet të dëgjoj këto, patjetër si ti kemi. Fausti, gazetat tona të shtrejta janë të gjitha me deputet që kërkojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian. Bile thon se do të bëhet edhe një shtet tjetër në hënd dhe këta kanë në dhënë kandidaturën për të shkuar atje. Rrezik e bëjnë lajm nesër. Patjetër rrezik të e bëjnë lajm nesër. Mirë, atëherë ndjekim shtypin e ditës, do të jetë Besmir Metarni, kolegu im në këtë moment, unë, zoti Novruz dhe Fausti nga qielli, ndjekim titujt kryesor edhe ju, se mos harrojmë vetë rishikuesin. Ekspres, kemi përsjellur të ftuarin e parë, kemi kaluar shtypin e ditës, pak hapësirë publicitare dhe tani unë jam përsëri me një tjetër personazhe, jam e nderuar, e privilegjuar, një vajzë, do të thosha, me një formim të shkëlqyer, me një pozicion shoqëror të krijuar jashtë atë dheut saj, jashtë qytetit saj të lindjes, në diku në një vend fqinë, ku ajo aty ka marrë edhe, si themi, formimin e saj. Si intelektuale, ka arritur të bëj, si themi, edhe një sfid, unë do të quaja sfid atë që ka marrë për si për Keda Gaceli, të bëj të njohur një nga figurat, do të thosha, desidente, si që është Atzef Plumbi, arriti që librin e ti rëno për me tregue, ajo e ka përkthyer, e ka kuruar, ka afruar kavalerin e famshëm Silvio Berlusconi të bëj parathënien e librit dhe t'i mbledhi të gjithë, të thosha, politikanët, njerëzit e kulturës, studiusit, qoftë huaj, pra, italian edhe shqiptar në senatin italian. Komplimente, Keda, prandaj dhe unë them që jam e privilegjuar që të kam dhe ndëruar.
Bravo. Shumë faleminderit, Eva. Dhe për moshën tuaj, ju jeni shumë e rrah. Prandaj që e konsideroj si mirë se dëgjeta. Mirë se erdhe. Faleminderoj për ftesën. Jam unë e nderuar që jam këtu me ty sepse ti je një gazetar e shkëlqyer. Vërtet? Po. Faleminderit. Unë të dhe kur ta thot, drejtoria e revistës Buongiorno në Itali. Keda Kaceli është edhe drejtoria e revistës që pak kohë ka, është një revistë, është numri i parë revistë e përmuajshme që del pra në Itali. Buongiorno. Kjo është kopja jote. Faleminderit. Shpresoj të kem së shpejti dy të ftuarën time tek revista. Ua, do të thon, shiko, pas kavalierit, do dal unë. E kuptoni? Pas kavalierit në revistën Buongiorno do kem privilegjin. Faleminderit Keda. Kjo është vërtet një vlerësim. Keda, ti je shumë e re. Mund ta tregoj moshën? Po si patjetër. Sepse është sfid. Unë kam kaluar 30 vjet gjithsesi. Dhe është sfid. Fakti se si të ke mundur të integrohesh në vendin fqinj. Kam ikur shumë e vogël, kam ikur me familjen, që në 91-shin. Kemi ndruar disa vënde, dërsi jemi stabilizuar në Milano me familjen, po aty fillova fillimisht liceun, liceo scientifico, që e tek neve. Dhe më pas kryva studimet për diplomaci, marrëdhënie ndërkombëtare. Ishte zgjedhja, e, domethënë fakti i studimeve, sepse atëherë për të marrë një drejtim nuk është e thjeshtë, sidomos nëse kur je jashtë. Zgjedhja ishte pak a shumë e domosdoshme. Sepse lidhej në mënyrë tepër të drejtë për drejtë me historinë time familjare, me politikën kombëtare. E vërtetë. Dhe kur ke një barr të tillë familjare me shpatulla, kur ke një histori të tillë që ndërthurret në këtë mënyrë me historinë kombëtare, nuk mund të bësh tjetër veç sa të studiosh ose ti futesh një angazhimi që do të thoja, të merresh me marrëdhënien ndërkombëtare ose me politikën. E kuptoj. Sepse ti vjen nga një familje, do të thosha, shumë të njohur, një familje e njohur tregtare. Nëse tiranësit e din për shkakun që diku pranë Sahatit është një ndërtesë trekatshe, një vilë duket pak hirënd, ka qenë juaja? Pallati Kaceli është shumë i njohur. Është pronë familjes. Është pronë familjes. Familja Kaceli është dihet, është një familje e njohur që janë marrë me tregti. Po. Familja Kaceli ka dhënë kombit si shumë familje të tjera, artist, heroin, martir, si gjyshin tim Janus Kaceli, cilit unë i kam kushtuar gjithë angazhimin tim kulturor, gjithë impenjimin tim shoqëror, intelektual, studimet e mia, tezën time shkencore, në barim të diplomës, atje të këneve quhet laurea, këtu quhet akoma diploma. Po ka hyrë edhe... Dhe ja kam dedikuar, ja kam përkushtuar gjithçka, çdo hap gjyshit tim, sepse unë kur isha 13 vjeçë mora pjesë drejt për drejt në rivarrimin e eshtrave të intelektualve të pushkatuar në mënyrë më të abre. Le të tregojmë pak historinë. Erzenit me bombën sovjetike. Ja, këtu fillon, domethënë, këtu si 13 vjeçë kam ardhur nga Italia me familjen, me babin, me mamin, me motrën e vogël dhe kemi marrë pjesë në qershor bilet. Janë këto ditët. Po janë pa i mbushur tamam 13 vjeç. Për të ajo më ka shënuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Atka se jam rritur me një kuptohet, familja më ka përcjell historinë të gjitha ngjarjet, çfarë ka ndodhur me familjen tonë, me persekucionin, me prehartjen tonë, me mënyrën se si u trajtua. Ka qenë periudha kur kishte filluar si themi lloj genocidi ndaj intelektualëve dhe duheshin gjetur skenarët se si të inkastroheshin. Dhe kështu ndodhi me gjyshin tuaj, i kenoi një atentat të tmerrshëm. Duhej gjetur, gjithmonë duheshin gjetur disa skenar. U hodh një bombë në ambasadën sovjetike, e cila theu disa xhama, por në të vërtetë shkatroi qindra jetë. Sepse përveç atyre që ikën, familjet pastaj u përsekutuan në mënyrë makabre. Dhe në këtë listë, u fut edhe gjyshi im i nderuar zoti Janus Kaceli, i cili ishte një intelektual autodidakt, zotëronte gjuhën huaj në mënyrë shkëlqyeshme. Ishte njëri përkushtuar, një me ajsa a kanë treguar edhe njerëzit që e njihnin. Më thonë, jo vetëm familja, njëri
që e donë të jetën, lufton të për atë, dhe i mbrujtur me parime për ndimore dhe për të dhënë kontribut një Shqipëri të lirë me që do të hecë drejt vjes. Ti ke pasur mundësin ta njohësh gjyshin? Jo, sepse as babi, babim ka qenë 6 vjeç kur e morën gjyshin. Shkurt 51. Dhe sigurisht gjitha janë kujtuar. Gjithnjëja ka ardhur nëpërmjet gojdhanave edhe fotografive. Sigurisht. Pak e dhimbshme, aq më tepër sidomos edhe. Ja, bindur që do kishte qenë një gjyshi shkëlqyeshëm. Plotësisht e bindur që do kishte qenë. Për ne nuk është vetëm se fizika Celi ju jeni fisi shumë i njohur. Po sidomos familja jote si themi e jeton një çik të pozicionin tënd ndryshe, ëh? E merr si themi sikur po vihet në jetë ajo çfarë, një porosi e lën në kohë, për të vendosur një lloj drejtësie, edhe pse drejtësia është shumë e vështirë. Ti gjendet udha. Të them drejtën, nuk është se unë jam përfaqësuese e Nuk e ke parë kështu. Nuk e kam parë kështu sepse është thjesht misioni im. Është thjesht vendimi im, dëshira ime që e kam vendosur veten time në një mënyrë të tillë që në një farë mënyre ai puzzle historik të rregulloj të kishte një ndërthjellje ndryshe në vitet që jetojmë sot, sepse unë nuk jam mbrojtur me urrëtie. Po. Si shumë familje tjera përsekutume, neve nuk e njohim urrëtien. Ashtu si që njohim urrëtien, ashtu kemi shpresuar që dhe të vijë pak drejtësi. Sepse shteti të reagonte. Shteti, shoqëria civile. Në momentin që vonë gjithë bashkëfuajtës dhe gjithë bashkëfajtorë, kjo ishte diçka e dhimshme, sepse nuk mund mendosh se gjithë populli ishte bashkëfajtor, ndërkohë që kishte fajtorë të vërtetë që duheshin të paktën të dinin përpara drejtësisë apo jo. E kuptoj. Kuptohet bashkëvojtja sepse populli vujti sigurisht. Një diktaturë të tmerrshme. Tani e kuptoj pse ju jeni këtu. Ai sta armiqtë e popullit, sepse familja ime, si shumë familje tjera që janë përsekutuar, ishin armiqtë e popullit. Domethënë ishte ajo njolla e tmerrshme që të ndiqte deri në brezin e 7, në plenumin e 79-s në Vlor, e veja e diktatorit Hoxha, me trombetim të madh, ne do t'i persekutojmë armiqt e popullit deri në brezin e 7, madje do t'i lëmë ata edhe pa martuar. Do të thonë, këtu është gjenieza. Unë me këtë fjali, mbi këtë fjali kam bazuar edhe tezën time, që quhet democidi shqiptar, një luftë kryesisht e veçantë kundër vetë popullit. Dhe si u prit? Shumë mirë, sepse ka mundësi që dhe ai të botohet. Vërtet? Po, do më thënë, do pasurohet, sepse është një tesë shkencore, të kohë, por mund të... E kuptoj. Dhe të pa titër në një. Pra, nga ky lloj rrëfimi, pra, ne kuptojmë që pse dhe ka zgjedhur Keda këtë loj drejtimi. Të kthej pak në kohë. Pa tjetër. Po hershëm, shumë hershëm, shojmë një fotografi. Kush e kishte menduar, për shumë, që kjo vajzë, Ka që vogël. Ka që shumë e vogël. Sot do t'ishte në një pozicion, do t'thosha, ka që të madh në një farë njëre, pëse është pozicion i arrirë, gjithsesi. Nuk e kishte menduar. Ku a bërit vetën? Dhe Keda gjithmonë duke qënë në brendi, si themi edhe, si themi gjithmonë e informuar për historinë e familjes, u rritë, dal nga dal dhe mori një drejtim. Edhe çfarë ndodhi me Kedën? Pasi mbaroi studimet në Itali, në Milano, në Dega. Dega e shkencat ndërkombëtare për institucionet europiane. Për institucionet europiane. Ëh, drejtimi diplomatik. Atëherë filloi aktivitetet e saj dhe shohim foton. Domethënë, një vajzë re. Dhe shohim kudo, si përfaqësuese. Ktu në KB. Këtu jemi në OKB. Po, kam qenë delegate me një grup të rinj për drejtat e njerëzit. Po. Kalojmë përsëri në një tjetër foto.
Këtu pasaj e jetë në një komunikim, se ti e një vajzë që kryon edhe shumë mardhënje... Po, djalisht e sociale. Belizës. Pra, ti ke dhe një loj kurajo, sepse hy në biseda. Dhe më thonë, je thjesht. Mardhënjet njërzore janë ato që zbukurojnë jetën si pas me jetë. Të kesh miqë, të kesh njojë, të kesh njerëz drejtë rautu që me cilët mund të kesh shkëmbim. Dhe si dhe mos kuraj është intelektual, kulturor, që rëzon çdo barierë dhe krijon vetëm ura, likse. E di pse më pëlqyen këto foto? Sepse ke shkuar në një institucion të huaj dhe i përfaqësuar si shqiptare. Pra, ke përfaqësuar Shqipërinë. Lexova Albania, jo Italia. Edhe shumë e rëndësishme. Më kupton? Kjo më ngacmoi. Në të vërtet, ajo ishte foto me shpirt e kisha përfaqësuar Shqipërinë me shumë dëshirë, me shumë dashuri. Në të vërtet përfaqësoj Italinë. Po. Por kupton? Dhe ishte si gjende në atë në emërtesën në Albania? Po sepse aty janë të gjithë vendet. Edhe ti zure vend aty. Edhe ula shkoi si përfaqësuese OKB-s, pra. Shkoi si përfaqësuese Italisë në OKB dhe zuri vend aty ku ishte shkruar Albania. Po sepse nuk mund të ulë, nuk mund të mos ulesh aty ku është Albania. Sepse po nuk mund t'i tradhosh dot rrënjë. Të çepa mund. Jo, njeriu shkon gjithmonë atje tek rrënjë. Po unë çdo punë time, çdo angazhim, çdo shoqatë kulturore ku kam marr pjesë. Hati edhe pjesën artistike që do të tregoj më vonë. Unë ja kam kushtuar dhe gjithmonë kam pasur si parim kryesor Shqipërinë. E vërtet. Shohim përsëri albumin tjetër të fotove. Jam mbrytur me një dashuri të jashtëzakonshme. Shohim albumin e fotove, se janë interesante. Këtu jemi në politikës. Këtu jemi në një konvent. Ne kuptojmë se çfarë bën Keda në Itali. Vincenzo Del Garda. Kam shumë miq. Po këtu jeni me një mision, kam përshtytje. Çfarë përfaqësoni këtu? Këtu ishim gjithë nga Italia. Është një konvent traditore. Ku fol për politikat e i ke hyrë fol politikës. Pse ke zgjedhur? Nuk jam politike. Nuk jam politike. Kuptoj, po e ke zgjedhur si rrugë për të qenë një bashkëpunuese. Kur e zgjodha? Kur e zgjodha politikën? Si erdhi, në cilin moment, domethënë duhet të ketë kur kam hyrë tamam, domethënë, sepse kuptohet un jam mbrytur me politikë, pse kam normalisht brenda familjes. Normalisht ishte inspiruar. Ishte pothuajse pothuajse një rrugtim natural, domethënë të shkoje drejt asaj. Por vendimi kryesor, vendimi kryesor ka qenë në njohje sipër me Patërzef Plumin. Nga aty, do më thëmë, sepse mendova që libri Patër Zefit duhet mërë të përbasa jashtë zakonisht të ndaja. Do thëmë, pa çka se unë po studioja për politikë, për diplomaci, do thëmë, ajo ishte gjithsesi për vendimi për të hyrë në rangjët e politikës, do thëmë, në grupet, po. Jo vetëm në grupet e interesit, por tamam, do më thëmë, në për parti, pa qënë e deseruar, ose pa qënë pjesë e saj, po duke qenë aktiviste dhe jashme. Në ka qenë kur po njesha, të më thonë, kur isha, kur Patër Zefi ishte udhërrëfyesi i jetës. Sepse më nuk duhet të t'i kaloj par radhë, po është me shumë rëndësi, sepse më kërkoj të punoja edhe për Shqipërinë tonë. Unë kam letrën që më ka dërguar, këmë thotë që të uroj që të punosh një dite edhe për Shqipërinë tonë, sepse shumë njerëz dhanë jetën. Kjo ka për Shqipërinë, se këtu ka qenë goditja, sikur të la një amanet. Të la një amanet. Tani e bëj dhe lidhje në faktin dhe që ju morët përsi për të publikuar edhe librin e tij. Shohim përsëri fotot e tjera, sepse kështu zbulojmë në një farë mënyrë edhe ecjen në, themi, të Kedës. Këtu është kur ishim në Bruksel. Pra, në një kohë kur kishim Alfano në sekretar. Dhe tash Alfano nuk është më sekretar i jon. Jo, sepse unë ndjej gjithsesi vetëm pjesë, e kupton, të fortë detale. Dhe ai është i një partie tjetër dhe ktheu
shumë mënyrë shumë të shëmtuar. Po, po, kjo ndodh në përgjithë. Ke vënë që këto lloj kthesash ndodhin gjithmonë në ndodhin nuk e pret nga në vendet e mesdheut, Ballkan, mesdhe, përgjithësi ka një shprehje e Jul Cezarit në tu kuoke bruto filimi, domethënë edhe ti birim, s'ka mundësi, domethënë ai ishte biri natyral ja se kartë. Ose edhe shpreha e famshme. Edhe ti brut. Edhe ti brut. Sa herë përmendet kjo këtu? Është shumë e dhimbshme. E kuptoj. Është e dhimbshme. Megjithatë ke gjithsesi, unë e kuptoj dhimbjen tënde sepse duke qenë pjesë duke hyrë, si themi, në mënyrë natyrale në politikë, ke krijuar një pozicionin tënd, po ke marrë dhe një rol, kam përshtypjen. Kam qenë disa herë përfaqësuese me Forca Italia në Parlamentin Europian. Pse zgjodhe Forca Italia? Po sepse ishte partia që përfaqësonte vlerat europiane, vlerat perëndimore europiane në mënyrë maksimale. Do të thonë, lindi me parimin për të luftuar për të drejton, për lirit. Presidenti Berlusconi kur u hodh në politik, parrulla kryesore ishte liria, e libertà. Dhe për neve në Shqipëri ka qenë si ajri. E kuptoj. Dhe vlera e liris, kur ti nuk e ke, ja kupton vlerën kur e ke. Po ja konfunduan. Ja konfunduan konceptin e lirisë. Po ja transformuan, ja transformuan. Ja çon një rrugë. Kjo të vjen shumë të vjen rënd. Të jetë liberale. Të vjen rënd, sepse vërtet ja transformuan. Ndërkohë që Forca Italia 94 lindi kryesisht për të kundërshtuar forcat e majta, që pas rënies së murit Berlinit në Itali po organizoheshin të mbashin pushtetin në çdo lloj forme. Dhe faktikisht aty filloi edhe lufta kundër presidentit Berlusconi. Pra, Berlusconi hodhi një, si themi, një slogan të tij, domethënë në lidhje me lirinë. Domethënë, fakti që ndiej që liria kishte filluar të cënohej. E çuditshme ta mendosh, Italia një vend që eksakt. Kjo është po these paradoksale, sidomos në atë periudhë kur çdo gjë duhet të ishte momentin që bie një mur, dhe cili mur? Muri më i rëndësishëm i botës. Në mënyrë simbolike. Duhet ndërtoheshin ura. E kuptoj. Por në të vërtetë ndodhi diçka e pothuajse e paparashikueshme, sepse në Itali forcat e majta nuk e kanë arritur kurrë atë pushtet që kanë dashur, por ama pushtetin mediave financiar, ekonomik, sigurisht. Në farë mënyre, sidomos atë të sistemin gjyqësor, e kanë në dorë forcat e majta. Ndoshta është sistemi, temra e Akilit, sistemit që kanë mbetur ende dhe sot si një plagë e shoqërisë. Shojmë përsëri albumin, sepse ngacmohemi kështu dhe rrofem edhe historira që na i zbulon Keda në këtë moment. E forca e saj si femër. Kupton, për para, pas saj qëndrojnë 3, 2, 5 burra. Këtë të regon në loj pushteti, si arin. Ta kryosh këtë loj pushteti në mardhënje. Shikon, në Itali, në Itali, një femër shqiptare, studente, formohet, laureohet, i hyn në mënyrë, jo të shumë të rastishme, sepse ke parasysh dhe njëri ju e përgatit vetë. Unë kam përshtypjen se studimet përgatisin edhe karrierën një farë mënyre. Edhe e gjendet në politik, bashkëpunuese, zgjedh edhe krahun, gjithmonë duke i referuar, si themi, edhe tendencës familjare, sepse kam përshtypjen që edhe historia familjare... është historia familjare që njëri unë mund të dalë do të nga naturale. Trungu familjar, si të mohosh ti historinë e familjes tënde. Dhe juve pozicionohen, edhe i gjeni veten, shikoni, një rol, si të themi, paka shumë, një femër lider, pozicionet që kryon, në mardhënjet që kryon, do me thonë, ti nuk ndjesh e varur se sa ti ke një rolin të, ja, edhe në rasin, për shumë në këtë foto, dhe shisa e sigur, sepse shiko, ka gjua e gestit është të regon shumë, duar, të regon një loj sigurjet, vendosur akshu, të regon që ti ke një ekuilibër në vete. Mua më pëlqen ky zbërthimi
Më pëlqen më gjëra jote. Po, po, mua më pëlqen flasë me gjëse. Do me thonë, foto duart kështu, qëndrimi të regon siguri, vetë siguri edhe ekuilibër. Unë kështu e lexoj, të pak, nga ai sa jam informuar, në më thonë. Eva, kjo foto, binjojët e mija. Me disa miqë, në më thonë, ata janë në gjithë miqë, po. E, po, shqisi rrim para te, gati. Shiko, është gruaja janë shok. Shiko, po, miu shok. Ka qenë një periudhë, do të thon sepse tani në një farë mënyrë kanë kryer një lloj shkëputje duke qenë se i kam hyrë një rrugë pak më të vështirë. Do të thon unë u shkëputa totalisht. Normalisht se ke marr tjetër pozicion. Tjetër, do të thon ke bërë një tërheqje, si themi të butë, të butë, të butë, të butë nga të qenë protagoniste bashkë me tjerët, koprotagoniste, në një ndryshim, më thonë, duke i dhëm kontribut tani nga jashtë, duke i ardhe në ndim, kuptohet, edhe miqve të minë, që ofse njësër pas njësër do ke nevoj, kur të kandidojnë, kur ata tjenë. Jo. Se unë nuk kam qëllime politike. Shiko, problemi është për shoj, e disi mund të alexojmë ndryshe këtë, partidhëm pak humor me që nësejmë dhe fundet, me kedën do të vazhdojmë edhe në minutajin bas blokut publicitar. Mund të alexojmë edhe këshu, të lutem dhe njëherë foton, mund të alexojmë edhe këshu për shumë që. Në përgjithësi, jeta e meshkujve u dhiqet nga mërzia. Atëre, si ta thyej mërzin, inspirojmë nga një femër. Publicitet, pas pak. Përsëri jam me Keda Kacelin, Keda kënaqësi që të kam. Jemi duke diskutuar për jetën tuaj në Itali, për pjesëmarrjen tuaj në politik. Do të ndalemi tani tek libri i fundit që ke bërë një gjë shumë të madhe, do ta konsideroj. Sepse vëmendjen e ke, si themi, ke kthyer vëmendjen e gjithë personaliteteve të flasit Italisë tek një figurë desidente, si që është atë Zef Plumi, i cili ka qenë dhe inspirusi, a ju që një farë mënyrë ju ka bërë, si të themi, ka qenë shtysa që ju të hynit në politik. Të hynit në politik dhe të hynit në politik në vendin fqim, bëhet fjalë këtu për Italin, po gjithsesi ju nuk keni shkëputur edhe nga Shqipëria, sepse ju mbani gjithmonë edhe marrëdhëniet tuaja. Libri është ky që ndodhet në dorën time. Tash më njihet, sepse ka shkruar shtypi, ju jeni rrëfyer edhe në media, dje madje ishit edhe tek një kolegu im. Unë gjithmonë intervistat i shoh në këndvështrimin tim. Dua të hym pak në atë ndodhin, domethënë se si Keda Kaceli arriti të mbledhte të gjithë politikanët, edhe nga Shqipëria kishin ardhur, kush mundi, se në Shqipëri shumë ndodh kush mund. Kupton? Edhe i mblodhe në atë dhombo, e çuditshme si munde Keda ti mbledhësh të gjithë një farë mënyre. Si arrite që ta bësh kavalierin Silvio Berlusconi të shkruaj parathonjen e librit të atë Zef Plumi? Të ta marrë gjatë apo të ta marrë? Mere si të duash kur, avash, do me thanë si jam bushë mëndë, si erdi më Më ka surprizuar, sinqerisht, ky fakt. Në 2007, unë u përzgjodha mbas të CV-s time, ndër mira që kishin aplikuar në Itali, u zgjodhëm 150 student, po, për të bërë një kurs formimi politik. Është pikërisht ai ku nuk e di që parë fotografinë që më jep diplomën. Një kurs për formim politik që do të ishte para artës, po, i ati projektit madh që prezidenti Berlusconi kishte prej shumë kohësh, që quhej Universiteti Liberal. Dhe unë kisha shumë dëshirë të marrja pjesë dhe të isha një nga studentet e Universitetit Liberal. Ëndër. Ishte ëndër, sigurisht. Sepse si fitove? U përzgjodha për së vinti, na. Atje nuk ka rekomandim kështu për shkak që thon shiko ma shik pak se kjo siç ndodh. Jo, ke menduar që ju ishit shqiptare? Në të vërtetë, jo, në të vërtetë siç të vetëm kjo. Sepse unë rastisa që shkova në konventën e kristianëve të persekutuar. Katër korrik 2007. Po. Dhe aty për herë të parë dash dorën presidentit, i thash dhe ne tash kemi martir në Shqipëri, po tha unë e di shumë mirë. I thash kam dëshirë
të jem pjesë e kësaj, tash do jem e këtij projekti. Po. Pra ishte një kërkesë. Në të vërtetë unë e kisha dërguar CV-n e gjitha. Aty vajza e Kraksit, Stefania Kraksi, më tha: "Patjetër, ta unë do interesohem që ti të jesh pjesë e këtij projekti." Dhe ja iniciativa. Në qoftë se, domethënë, kë mund të quhet rekomandim, ajo ishte Chelsea i parë për të hapur derën. Domethënë, nuk hyra nga militanca e largët. Ti vajte drejtpërdrejt në drejti. Korridorin kryesor. Kjo tregon që ke kurajë. Dhe në politikë në fakt duhet pas një jave filloi ky kurs. Dhe surpriza e madhe që ne nuk e dinim kur fillon kursi. Domethënë, ajo ishte një mrekulli. Ishte dhënia e diplomave të kursit nga vetë presidenti Berlusconi. Ku? Në tempullin e Adrianit në Rom. Po. Ka qenë momenti i parë kur unë kam mundur të shqiptoj emrin e gjyqit tim për para një auditori. Auditori jashtë pas e të gjërë, ku ishte i pranishëm gjysme e parlamentit, sepse në momentin e dhënjes së diplomës, Mund t'i shohim edhe fotot të momentit të dhënjes së diplomës. Është unë i thash që unë jam një vajzë nga president, unë jam vajza nga Shqipëria. Dhe jam bes martiri. Thuaj edhe përpara dhe më afroi mikrofonin. Dhe aty për herë të parë thashë gjyshi një muskaceli është pushkatuar. E thënë gjithë nga një audiencë dhe pushkatuar. I vdekur në tortura. Me ishte gjithë përfaqësia politikës italiane. Dhe aty e falenderova president Berlusconi për këtë luftë që bënte në mbrojtje të lirisë. E kuptoj. Në mbrojtje të drejtësisë. Ja, ja ku jemi. Është pikërisht kjo foto. Kjo foto, ky moment, ky shumë emocione ku ju merrni diplomën edhe si themi bani dhe ato fjalimin e rastit si shumë si çdo kush për shkakun në momentin kur merr një diplomë. Të tillë ka dëshirë të thotë diçka? Ai u prek. Më përshafoi. Më buthi dorën edhe më kërkoi të isha e pranishme, të isha pjesë e tyre. Më falenderoj që isha në atë moment mike për të dhe pjesë e këtij projekti. Dhe nga ky moment aty i thash që ekziston një libër që është Bibla e dhimbjes shqiptare. Pikërisht, historia e Azef Plumit që tashmë njihet gjatë gjithë dhe prandaj nuk po ndalem në histori. Që ishte akoma në jetë në ato kohë. Dhe unë kur ditë i kam thonë e kam marrë direkt sa kam dalë nga aty. Patër Zefin. Në telefon, dhe i thash president, patër se thash unë kam folë me presidentin Berlusconi për librin dhe ja e bindur që do kemi mbështetjen e ati. I kisha thonë, që takimin të parë. E ke lumturuar, e ke lumturuar. A i, më i bi, kjo është breku më i vajzë, më thote gjithmonë, sa e rëflisë në telefon, më kam kujtime të jashtë dhe konë që me patër. Edhe është fat që e ke njohur. Është ka qenë një pasuri. Ime, po, është pasuri. Ai është një ka qenë një pasuri. Ajo ishte pasuria më e madhe. Nuk kam patur fatin ta intervistoj, po ta njoh. Pasuria më e madhe që un kam. Bagazhi me kujtime. Vërtet. Trashëgimia me margaritar kujtimesh që un kam. Nga pasuria. Dhe kavaleri pastaj mbasi e lexoi librin, nisi të un një vit më vonë. Tartonte parathonien. Sepse un nuk e kam takuar kavalerin asnjëherë takime private. Gjithmonë me takime të mirë ta thuar sepse duhet të kesh parasysh. Gjithmonë në momentin që ti deklaron që ke një misim me kavalerin fillojnë ngrihen pasaj skenar. Unë nuk e kam takuar asnjëherë përpara senatit. Kavalerin në takime private. Pra çdo gjë ka qenë zyrtare. Kisha vetë gjithmonë zyrtare. Gjithmonë me njerëz, gjithmonë në tubime zyrtare. Po. Dhe gjithmonë në saj të faktit që president, më ke bërë një premtim, do ta mbaj. Domethënë gjithmonë ja, kjo. E konfirmojmë nëpërmjet edhe albumit të foto. Të lutem Fation, i them në këtë moment regjisorit që të shohim fotot edhe nga momenti. Ja, këtu. Këtu jemi në senat, po. Këtu jemi se. Këtu jeni në senat. Po, dhënia e çmimit. Po, aty është një figur politike, është po, kryetari i bashkisë, po, Shëngjin. Të Shëngjin. I cili na konsenjoi na dha çmimin letrar Azef Plumi. Mos i përkthyse. Po. Dhe Berlusconi si parathënës. E kuptoj. Shohim fotot, shohim fotot e tjera. Dhe si e përjetove këtë moment? Ky është një akt, do të thosha senatin? Sigurisht, domethënë. Promovimin. Si përmbushja. Faktin që ti i mbledh të gjithë, domethënë. Si përmbushja e një misioni. Me një nga homat e senatit, do të thosha. Ishin
dy vëndet. Unë doja ta... Po, kalem të gjitha fotot, i kalem me albumin me. Ishte Senati Republikës dhe Tempulli Adrianit, ku unë kisha folur për e të parë për të. Kjo është, ja dhe këtu të e ishte në të dy vënde, pikërisht Eva. Do më thonë që unë kisha përzgjedhur. Dhe, si përfundim zgjodha Senatin, sepse është vëndi... Ku lind demokracia? Ja kuptoj. Ku zgjidhen fatet e kombeve? Dhe në një mënyrë ku edhe demokracia pse një goditje me rënjen. Ja ku je edhe këtu me. Kjo është fotografi 2006 që e demonstrojmë të paktën edhe takimin tuaj. Sepse un takimin e parë të 2005-s, 24 gusht 2005. Nuk e kam të fotografuar dokumentuar. Kjo është i 2006-s kur kemi shku gjithë familja ta takonin. Kishim marrë për pushime si çdo vit. Ndërsa takimin e parë nuk e kam dokumentuar, por takimi i parë është ai që mua më ka lënë. Ndoshta është takimi më i veçantë i jetës time. Sa ka zgjatur si takim, se gjithmonë këto takimet që të lënë 4 orë kam ne. Nuk rreshtin. Ndoshta dhe më shumë se 4 orë. Më shumë. Po. Nuk e ke kuptuar, domethënë që koha ka kaluar. Në momentin që ti nuk e kupton që koha ka kaluar, tregon që gjithë pas ditën kur kam shkuar unë nuk e dija që 24 gusht ishte ditëlindja ti e vërtet. Sepse gjithë e dinim që ishte 7 prilli. Aty ai më thotë që unë isha peshqeshi ditëlindjes ti. Sa bukur. Zoti e solli të tillë që unë i shkova rastësisht ditën e ditëlindjes vërtet. Kjo ishte edhe kjo ishte një simbolik nga ato hynoret. Ka qenë takimi më i veçantë i jetës time, dhe do ta tregoj. E kuptoj. Pik për pik. Sepse kur unë isha 23 vjeç, fillova të lexoja librin e vëllimin e parë, sepse duhet kujtuar që unë kam përkthyer 3 vëllime, domethënë vëllimin e parë të trilogjisë. E kuptoj. Jo botimin e madh të 55-s. Po. Ky është vëllimi i parë. Ky është vëllimi i parë. Do të thonë se si erdhi komunizmi, se si e mori pushtetin dhe se si filloi persekucioni mbi elitën intelektuale në vendit. 23 vjeçë Eva, unë nuk e përballova dot dhe pak faqe dhe e lash. Ndërsa prindet e mi e lexonin, tetet e mi e lexonin. Kështu që të është dashur ko? Jo, nuk e lexova. Dhe më rëndonte shumë historia e familjes, dhimbja, nuk e mbaja dot më. Dhe hyra një rrugë tjetër, asaj artistike, erdha në Shqipëri. Po? Dhe fillova një kurs për aktrim. Me Sirea Film, kam qenë banorja e parë e shtëpisë Sirea Film. Vërtet? Po, dhe me shumë dashuri do doja të përshëndesja Nardin dhe Aldën. Vërtet? Po. Ishte një lloj shkëputje. E kam qenë 2 vjet që unë jam shkëputur totalisht dhe nuk kam lexuar dhe nuk dash provime dhe nuk doja më të merrem politik. A shumë të goditi historia? Biles, po bëja prova për të futur në Piccolo Teatro në Milano. Pastaj në verën e 2005-s, më thonë, para se... Mami një natë më thotë, dëgjoj pak të pjesën të lutam. Mani, po jo nuk dua, nuk dua më. Dhe më thonë, në këtë mënyrë, edhe me një dhuaj revolte. Një është e lodhur një farë mënyrë, a? Shumë e lodhur. Dhimbja të lodhë. E vërtet. Në natë moment, kam kuptuar më shumë se kur, që historia të ndjek nga pas çfarë do lloj gjë që ti të duash të bëhesh. Ajo është pjesë e jote dhe ti nuk i shmangesh dot. Dhe nëse është e dhimbshme është destini jot, dhe do ta pranosh. Mami më lexoi pjesën kur patër Zefin. Pas një kohë të pafundme torturash nga Kasapi. Edhe ndërsa ai kujt në sikur ai kujton ti ti jep një lloj rënqethje. E varnin tek pema e pjeshkës. Personi që e bënte këtë si quhet? Nesti Kobali. Nesti Kobali. Nesti Kobali, duhet ti përmendim emrat e këtyre të cilët kanë bërë këto akte që të di. Shoqëria duhet të fillojë dhe të pastaj e torturon në mënyrat më makabre. Atëmarsh. Ç
mësoje të meditoj tani. Të meditoj i varnin në... Nuk më këthemi as disident, as... ato që për atë moment ishin kryesorët, armisht kryesorët popullit. Jam kurioze. Për të medituar e varnin të tema e pjeshkës në oborrin e Pjetër Qurqis. Më thuaj Keda kë u kthye në një burg në qiell të hapur pothuajse. Keda më thuaj ky nesti Kopali? Kopali? Po. Kopali. Ku është? Nuk e di. Zemra nuk e di. Nesti Kopali. Nuk e di. Nuk janë ca emra që duhet të publiku duhet të njihet me këta që kanë bërë këto akte sepse tek duhet njëri tek teza e diplomës kam 200 e sa emra. Kam bërë një punë. Mos u thuaj që ky edhe ky nesi ka bërë ndonjë parti. Jo, do të thotë më shumë. Jo, nuk ka bërë parti. Jo, nuk ka bërë parti. Jo, nuk ka bërë parti. Se ka që edhe kanë bërë parti. Janë, kuptimin janë ka, sigurisht antar. Ajo ishte pjesë kësaj dhe sot akoma çuditemi, sepse të çuditesh është akoma ajo shpresa për o bo bo, ka edhe më keq, por ka edhe më mirë, kështu që në një farë mënyre, ajo habia, ajo çudia është pjesë, nuk do çuditem kur të marr vesh se pas ka qenë dhe ky, dhe kjo, dhe kjo. Pra në një farë mënyre, Keda kam përshtypjen se në atë moment prekja e gjithë këtyre historive zbuloi si të themi një lloj nervin e zbuluar të gjithë fillit. Do të thonë, mami më lexoi këtë pjesën dhe unë aty bërë një krahasim. Ne patër zefin e njihnim në media, si një prift të mënqur, të urt, të mëqur. Po nuk e dilim se qëfar kishte kaluar tamam e detaj. Por jo, jo kjo. Për fakti se mes dimrit të acart të djetorit, 24-25, trupi 23 vjeçari, që do shugruaj prift, të më thonë që i kishte kushtuar jetën e ti, fes, besimit, shërbimit ndaj njerëzimit, nuk e qenë pjesë e urdhrit franciskan, më thonë, trupit i djeloshar, 23 vjeç, aty do më thonë, aty e ndryshova totalisht rrjedhën e jetës në atë moment, me thashë, okay, do shkoj do ta njoh, pa tjetër do ta njoh, dhe në një farë mënyre, jo vetëm e lexova librin brenda, ti mora dhe një vendim të rëndësishëm. Do ta takoja patjetër Patër Sefin. U futa në internet, u lumtua, tash po e din italianët se çka ndodh atje se në Shqipëri. Ndoshta edhe pse e din kanë dashur të harrojnë, ndoshta kanë harruar enkas, ndoshta nuk e din, s'kan dashur fare ta zbulojnë. Po të paktën po italianët e din që janë çik disi më të butë, disi kanë një histori pak më ndryshe. Po këta e din se çfarë ka ndodhur në Shqipëri. Me klerin, pikërisht. Me ata që do vinin jetën në shërbim të njerëzimit. Do thonë të fëmijëve, të plegjve. Si e kam të lutem më trego pak si e një foto të lutem të Kedës, regjia për krah kavalierit. Si e përjetoi në të vërtetë kavalieri? Mund ma përshkruash pak këtë gjendjen emocionale? Herën e parë, kur ai më tha se ai kishte lexuar, më tha unë jam tronditur jashtë mase. Si u shpreh? Po. Kam mbetur tha i shokuar, jam tronditur jashtë mase, ta këto gjëra, dhe unë nuk i di, unë falenderoj. Nga tortura, nga procesi torturave. Ai kishte zgjedhur 2-3 pika që më tha që ishte... Cilat ishin? Po, ja ku është këtu. Po, kjo është... Fari kishte bërë përshtypje, do me thonë. Nga rëfimi... Tregohet në libër ja, se si se një nga torturat më të mëshme ishte që gratë, femrën, e rrihnin duke futur në thes me mace, dhe më thonë dhe i binin në thesit dhe e të qishtë dhe trupin dërsa të vdisje, dhe më thonë. Po. Kam kabër se ka thonë, një trupi femrën. Do me thonë në thes, fute femra. Trupi femrës që është mbarë që jetës. I fusin dhe një mace brënda dhe pasaj godistin mace në mënyrë që ajo të qirte deri sa ta gjakoste, deri sa të hum të ndjenjat dhe... Deri në humbjen e jetës. Këto ishin, ishte... këto ishin tortura që zhvilloheshin në kone diktaturës. Kjo ishte një nga ato pjesë që ati kanë ngel edhe në senate. E kujtoj, no? E kujtoj, po.
Kjo ishte, se të si mund të bëhet femrës një... Diçka e tillë. Diçka e tillë. Dhe, fakti se ai më tha, okej, okay, tha, për këto duen për hapur, tha, këto dje, tha, do. Unë thash, prezident, tash me që ty të ka pëlqyer dhe unë jam vetë në besë martiri. Thash, do më shkruash dy fjalë, sepse unë jam marrë me këtë përkëthim, e kam depozituar, sepse u donë të depozituar patër zefi, pas takimi tonë të parë, ma më ndërgoj të drejton e përkëthimit, për Italinë, bashkë me një letër, notariale. Pra ta besoj, një farë mënyre. Të cilën e përkëthyër me notari, me, du thënë, një... E kuptoj. Më besoj totalisht veprën e ti. Dhe... Këtë gjëja thash, unë i thash presidentit Berlusconi, thash, unë thash të kërkoj të më shkruash 2-3 llafe sepse do ishte pasurim. Dhe ai ishte një shpagim moral. Ai ul, jo vetëm e lexoje. Dhe ai pranoi, po i shkroi. Kuptohet, u vonuan, kaluan disa vjete, va? Okej. Pritëm disa kohë. E kuptoj. Sepse siç të thash, nuk kisha takime private, por vetëm takime publike. Po. Derisa në një moment erdi parathënia shumë dëshiruar dhe u afrua ajo koha e botimit, pa asnjë nuk e di se sa shtëpi botuese e kanë refuzuar. Janë 11 shtëpi botuese që kanë refuzuar. Ku? Në Itali. Pse 11 shtëpi botuese e kanë refuzuar librin e Azeflumit dhe parathënien e Berlusconit? Po pikërisht, sepse parathënien e ka bërë Berlusconi, ka vështirë ndoshta. Disa donin për këtë sepse nga që ai ishte në Ronia. Disa e kishin për këtë dhe disa kujtë e interesante. Nuk e interesante, absolutisht. Për unë isha për në fedas të tërshme. Vetja rrite. Nuk do të alia e pa e nëzirë, dhe më thonë. E ka marë për si për? Diana Edicioni. Diana Edicioni. Një shpi botuse e vogën, por shumë kurajoze. Bravo. Botoj me shumë përkushtim, ka bërë një redaktim shumë të bukur, se kuptohet për publikun italian, ndoshta, disa pjesë mund të ishin më... Ndoshta në disa pjesë ku ishin shumë të zgjatje me emrat dhe shumë... është përndar, do të thon për sa ti je interesuar, meqenëse jemi në fund. Sigurisht jam interesuar. Është përndar, e kanë marrë, e kanë bler, si janë impresionet për ai sa informuat. Interesi ka qenë shumë i madh, vazhdon të kërkohet, do shpërndahet në disa mijë kopje, jo miliona kopje, kupton, sepse ajo është thjesht është transformuar një, sepse ai ka thënë në të vërtetë në një tubim të tij me miqtë e tij politikan, mos thonë ky libër duhet përhapur në miliona kopje. Mos më thuaj tani që për shkakun këta e kanë bler më shumë të djathtët në Itali, ata të cilët kanë bindjet e tyre dhe kavaleri. Sigurisht. Të majtët besoj? Parti që e ka shkruar parathënien në kavaleri, se kjo është, si themi, ka dhe një risk, ti ke parasysh dhe se si zhvillohet politika. Në të vërtet ka dhe të majtë, si. Në të vërtet ka dhe të majtë që e kanë marrë librin vërtet, dhe më kanë përmësuar. Nuk e kanë këtë lojë. Vetë presidenti Grasso, duke që një komunisti thekur dhe për më tepër një armik i betuar i Berlusconit, ma më përgëzoj për iniciativën, më dhe lejen për dorur salon, se sala është salla e presidentëve. E përdor vetëm presidenti dhe përdoret për fondacione shumë të mëdha që krijojnë evente të. Dhe ai madh këtu fal një senatore që unë kam shumë për zemër dhe është mikesh, që është Paola Pilino. Më vjen mirë që ke hyrë fort, ke hyrë fort në politikë, ke vendosur pse jo? Jo. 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 Thjesht do jesh. Jo, sepse çfarë roli i ke vënë vetes? Jo, nga jashtë. Nga jashtë. Të mbështes ato njerëz që janë vërtet besueshëm. Unë në senat. Si mund ta kuptoj faktin në të kësaj pata edhe miqen sepse... me Grida Duma? Në senat dhe kam bindjen se e kuptoj. Mirë, ta mbyllim. Një intelektuale e mirëfillt si Grida mund t'i japi shumë politikës. Bile mbajeni fort, Eva? Po, sepse është vërtet një perle së djathtës. Unë jam. E di se ti je djathtë. Unë jam, unë jo, unë nuk jam as e djathtë as e madhe. Jo, unë jam. Ti je drejt, më thënë. Unë jam drejt. Është shumë e rëndësishme. Ti je drejt dhe drejta është vetëm djathtë. Unë jam thjesht e drejtë, unë jam me të vërtetën dhe me qytetarin. Ta. Unë të falenderoj shumë për të gjithë rrëfimin tënd, edhe për detyrën tënde të re të revistës Buongiorno. Po, është angazhimi i fundit. Ja, pse thashë nuk preferoj të jem vetë protagoniste politikës, por të jap një ndihmë nga jashtë. Po. Duke edituar një revistë të re për mujore, të përmueshme, Buongiorno Italia.
titull që ja kam dhënë pothuajse vetë, sepse ka një ndihesh mirë në këtë staf, është italian, kupton? Një staf italian që drejton. Jo vetëm, që drejton? Edhe jo vetëm, sepse kam edhe miq të mi shqiptar që janë të angazhuar. I kam nga koha e miksisë, domethënë i kam angazhuar. Më pëlqen shqiptarët gjithmonë domethënë të integruar fort. Absolutisht po. Me shumë dinjitet, me shumë personalitet në vendet respektive ku ata kanë zgjedhur të jetojnë. Keda, do doja të vazhdonim gjatë se kemi plot për thënë, po minutat kanë mbaruar. Kështu që ne bisedën e zhvillojmë mbas kuindave. Do ta mbyllim këtu. Të falenderoj jashtë masë shumeve. Mhm. Falenderoj dhe publikun tënd që është shumë mirëdashës. Edhe emisionin rrafsh. Ku e mbyllim këtu. Do t'ja kaloj linjën departamentit të informacionit, ne do të rishihemi sigurisht pas fundjavës. Të hënën. Thank you.